Dje më erdhi një email nga Ornella Vorpsi. Dhe ajo më shkruante. I dashur muq, në këtë vendin tënd dhe timin, që ti mund mendor se është më shumë i yti se sa imi, por që në fakt nuk është hiç e thënë tjetë kështu. Mund fare mirë që tjetë më shumë i imi se sa i yti. Në këtë vendin tonë sidoqoftë, shenja më e parë dalluese është prapambetja. Është një prapambetje që gati të merr frymën dhe është e gjithgjendshme. Kjo do thotë se ti nuk i ikën dot asaj. Prindrit e mi, por edhe unë i farmase, jemi persekutuar nga diktatura komuniste. Por këtu persekutoria më e madhe ka qenë është dhe do të jetë prapambetja. Një regjim politik vjen dita që vdes, por prapambetja mbetet okupatore, sundimtare, e pamëshirshme. Pse ti them këto gjëra? Sepse këto ditë kam parë reagime të çuditshme ndaj ca qëndrimeve të mia publike. Tani, jam dakord, edhe unë e kuptoj, se e te prova kur tha se Edi Rama ka qenë gjeni, se ai ma gjepsi gjithë Parisin në vitet 90, se ai po e ngre lart komi shqiptar, se ai po bën mrekullira si kryeministër. Këto ishin fraza që më dolën në një bisedë shpenguar me ca gazetarë, nuk është se i besoj vërtet këto gjëra. Okej, në një gjë edhe besoj, por që Edi Rama ma gjepsi Parisin, kësë jo, sepse rëndom është Parisi që ma gjepsi njerëzit, dhe jo njerëzit që ma gjepsin Parisin. Ajo ishte një frazë që unë e lëshova ashtu, si që më erdhi, ndoshta ka qenë thjesht një wishful thinking, ishte një padjallëzie imja në fundit, dhe mua nuk më vjen as pak keq, nuk mund t'i vi keq as kujt për padjallëzitë e veta. Mirë po vëre se këto fjalë kanë trazuar dynjan, dhe unë kam zbuluar një gjë. Nuk janë këto konsideratat shpenguarat mia që kanë shkaktuar mërzi të disa njerëz. Jo, nuk ka gjasa të jetë kështu. Është një gjë tjetër që u ka prishur kararin. Është pohimi im se unë kam dashur një burr që nuk më ka dashur. Është pikërisht kjo frazë që ata i nxjerr nga binarët, që u trondit gjithë qenien, sepse unë jam gruaja e parë e njohur, e bukur, që pata guximin të them në publik, që unë e doja filan fistekun dhe ai nuk më donte. Dhe ata e urrejnë këtë model gruaje. Ky është një model gruaje që çorodit shoqërinë, i bën gratë të jenë më të lira, ose absolutisht lira. Dhe kur them gratë, kam parasysh të gjitha gratë, edhe gratë e tyre, motrat e tyre, ndoshta edhe nënat e tyre, dhe ruajna Zot. Vetëm kjo nuk u duhet, nuk është ky rendi gjërave në kokën e tyre. Rendi gjërave është një tjetër, është ai në cilin gratë duhet të kenë turp të flasin për vojat e tyre intime, për sentimentet të dashurit apo dashnorët, për dobësitë e zemrës tyre, për trillet e tyre. Dhe sikur ta dinit ju sa trille kemi në gratë. Ja, kjo është arsyeja që unë ua kam heq petllën ca e cave në Tiranë me atë që thash. Dhe se ke idenë sa mirë më vjen që e thash. Si thashon, ky ishte emaili që më erdhi nga Ornella Vorpsi, bëra shaka. Në fakt, ky ishte emaili që nuk më erdhi nga Ornella Vorpsi. E që unë nuk do çuditesh apo të më vinte. S'ka gjë se nuk njihemi, nuk kemi takuar asnjëherë. Ky ishte monologu im për sonte, dhe tani le të fillojmë. Sonte kam të ftuar Agron Tufën, shkrimtarin Agron Tufa. Shumë faleminderit që jeni këtu. Është kënaqësi. Agron Tufa ka qenë shumë i përfshirë, ndoshta njeriu më i përfshirë në një diskutim që ka shpërthyer kohët e fundit, edhe që ka pasur të bëjë në mënyrë të posaçme me kampin e Tepelenës, por në tërësi ka pasur të bëjë me qëndrimin ndaj komunizimit. Ne do flasim për të Agron. Ky është argumenti, kjo është tema. Mua më ka bërë përshtypje një letër që Samir Epishti i ka dërguar Andrea Maleros, nuk e di në vitet 60, pasi Samir Epishti ka ikur nga Shqipëria, është ratisur. Edhe
është botuar një pasazh i kësaj letre, apo ndoshta letra e gjithë, në për gjitha portalet, dhe është një pasazh i kësaj letre që mua më lë pagoj, më trondit. Përpara se të shohim atë, duhet të them diçka Agron. Në fjalë, unë kam lexuar shumë libra me kujtime nga njerëz që kanë vuajtur në mënyrë të posaçme në komunizëm. Edhe mbi bazën e këtyre librave që unë kam lexuar, këtu kam parasysh Zefllumin, fjala vjen. Kam parasysh Visargjitin, kam parasysh Fatos Lubojën, kam parasysh Spartak Ngjelën. Unë kam krijuar një perceptim timin, kupton? Mbi mizorinë komuniste. Jo vetëm në bazën e këtyre librave, por edhe mbi njohjen time sepse unë kam një farmosha. Po, ky pasazh që unë do nxjerr tani, ky i ikën perceptimi tim. Gati më nxjerr mos i budalla, kupton? Edhe le ta shohim, ta lexojmë çfarë thot Samir Epishti. Edhe njërë, nga letra dërguar Andrej Maleros, pasazhi është ky. Kam parë në Shqipërinë e Enver Hoxhës si fshikullohen të lënët nga mend, si mbyten pleqt, si i linin të vdisin urije burra dhe gra. U thyenin gjymtyrët, sidomos këmbët, të dënuarve me vdekje që prisin të ekzekutoheshin, dhe këtë si mas paraprake. Kam parë fshatar të piqeshin si cop mishin mbi qymyr të prusht, gra të pashkolla gozhduar në dysheme, si mbi një kryq, të rinj të tredhur, të gjymtuar, të sakatuar. Absolutisht. Kjo është një fragment jo korrekt, i shkëputur nga libri që ka qenë doktorata e profesor Samir Epishtit, Rendi dialektik, në veprën e Andre Marlos, që aso kohë ka qenë pas lufte edhe ministri i kulturës në qeverinë e Kështu që nuk bëhet fjalë për një letër që ky e ka dërguar Maleros. Kjo është letra që është pas thënjën, cilësinë e pas thënjës, që e përfshiu në një komunikim. Tani, nëse nuk do ta heqim këtë tekstin që të vazhdoj, unë shpejt e shpejt. Asgjë këtu nuk ka për një çudi, ata që njohin kampët e telave me gjemba, 45, 53. Si mbytën pleq, si linin të vdisin nga uria burre e gra. Jo, për është një moment po thuhet që i pishtin si cop mishin mbi qymyr të prusht. I thynin gjymtyrët, sidomos këmbët të dënuar me vdekje që prisin të ekzekutoheshin dhe këtë e kemi, kjo ka ndodhur me sharrimin e këmbëve që i ja thyen më fali Dom Lazar Shantojës, dhe kjo është shumë e njohur. Si mas pra, kam parë fshatar të piqeshin si cop mishi në qymyr të prusht, domethënë, gra, këtu qëndroj. Këtu qëndroj, të piqeshin si cop mishi mbi qymyr të prusht. Po edhe gra të gozhduar si në dysheme si mbi një kryq. Unë kam parë dhe fotografi, fakt, nuk e di. Po, ka historitë e Tepelenës të gjitha këto t'i sjellnin dhe të kampeve të tjera, ku vuanin gra dhe familjet e jugut në kampin me tela me gjemba në Kruj dhe në Kams. Tani misioni është shumë i shkurtër dhe unë nuk mund të sjell dhe s'kam qenë i përgatitur për këtë, të sjell rrëfimet e gjalla të këtyre grave. Tani nuk ka asnjë gjë për t'u habitur për mendimin tim fare. Vetë pasazhi është korrekt. Pasazhi përpiqeshin si cop mishi mbi qymyr të prusht. Jo në kuptimin e qofteve, po shtyheshin mbi zjarre, mbi ato dhe binin mbi to. Ky është interpretimi që bën ti? Po, sigurisht. Apo ke folë me Samir Epishtin? Që ky është kuptimi? Unë s'kam folë për këtë, unë kam korrespondencë, bile kam takuar vjet me Connecticut, profesor Samiun. Profesor Samiu ka një alergji të tmerrshme nga çdo gjë të gënjeshtërt, që nuk e ka provuar dhe kritikat e tij të vazhdueshme kanë qenë ju lutëm asë një gram mos e teproni, domethënë se luni me prestigjin e gjërave që... Në fakt, unë e konsideroj një autoritet moral, Samir Epishtin, siç kam konsideruar edhe Zefllumin. Edhe, nga ana tjetër, unë jam njeriu, si të thuash, mund të jem njeriu e fundit që mund të jem interesuar, ta trukoj pak regjimin komunist, nuk më intereson kjo gjë. Mi po do doja nga ana tjetër, më pëlqen shumë saksia historiografike. Edhe në këtë kuptim kjo ikte pak logjikës time. Shiko, janë 4 libra të Samir Epishtit, ndër të cilat janë dhe tregimet jetuara, njëra Pikaloti që këtë, si dhe në Hirën e Rozafës, ku gjithë këto përvoja ekstreme, ai sjell dhe nuk ka asgjë të çuditshme këtu, në qoftë se ne e shndrojmë gjithë besueshmërinë ose jo besueshmërinë
jo besueshmërinë, në tokë fjalshin si cop mishi mbi qymyr të prusht, pra është krejtësisht e pa mundur që me këtë frazë të hedhësh poshtë gjithë dëshmitë e vujtjeve të komunizmit. Anatoli Avchenko, një prej disidentëve të mëdhenj që vujtën në Gulag, flet për skenat të tilla në kampet e përqendrimit që bashkësia ku është të burgosurit politik, i sulën njërit për tyre që ishte më tule, ja presin copën e mishit direkt të gjallë për ta pjekur. Kjo është brenda burgosurve, kjo nuk është regjim. Por nuk besoj se një përjashtim që nuk është mbushamendës, megjithatë nga ato histori që janë treguar deri më sot për kampet të tilla, nuk është asgjë e pamundur. Vetëm mos e naivizojmë për fytyrimin që shtrihen për shembull gratë në formë qoftesh apo biftekësh për të pjekur mbi prush. Domethënë, kjo është Okej, unë më vjen mirë zëra këtë gjë që nuk jam fort i sigurt sepse duhet të referohemi citimit nga libri që është i botuar në shqip nga Onufri. Mua më bën përshtypje një lloj dukurie që shfaqet tek këtu, kupton? Nuk e di, një lloj tendenca apo dëshirë për të hedhur bojë të zezë mbi një gjë katran, siç ishte komunizmi. Për mua komunizmi mjafton ta përshkruar siç ishte, edhe nuk ka nevojë të shtosh ndonjë gjë, edhe. Po të vini re gjithë shkrimet dhe këmbgulja ime, edhe në përshkrimet e medias ka qenë duhet thënë vetëm e vërteta. E vërteta është e vetë mjaftueshme. Çdo gjë tjetër dhe hiperbolizim nuk i bën nder të vërtetës. Dhe nuk mendoj se duhet. Megjithatë, kur bëhet fjalë për një shmangje të falshme, të luhatshme, në mënyrën se si e përjeton një tjetër, apo në përgjithësi, siç kemi parë dokumentat e CIA-s, deklaratat në OKB që të atyre viteve me dëshmitarët e gjallë që dëshmojnë të mbijetuarit, ka një përputhje korrekte, madje edhe parafërsisht edhe në shifra, edhe në mënyrët se si trajtohen, edhe vetëm se nga të gjallët nuk rrëfejnë ca aspekte që janë jo fare të shqiptueshme në studio. Nuk e di se ju mund keni përvojë, me siguri keni përvojë më shumë se unë në këtë drejtim. Këto dëshmitë që japin njerëzit që kanë bërë gjatë komunizmit. Nuk e di se për një ngjarje mund të ketë 10 apo 15 dëshmitar, mirëpo secili unë e përfituroj veten edhe veten time si pjesë të atij tmerri atje. Edhe përballë një tmerri, nuk është çudi që njerëzit të kenë kënd të shikimit të ndryshme. Çfarë shef njëri nuk shef tjetri. Kështu që deri në çmas, kupton, duhen marrë si dëshmi nuk e di, autentike, shkencore, këto dëshmitë që vinë nga njerëz që nuk e kanë si thuaç. E kuptova. Po, i njëjti kriter që shërbeu për Holokaustin, s'ka pse të mos shërbej edhe për kampet me tela me gjemba në Shqipëri. Dhe unë me specialistën dhe mikeshën time që punojmë në institut dhe merremi të dy me dëshmit, jemi munduar, domethënë, që të kërkojmë dëshmi të esullta dhe të jenë të përgjegjshëm ata që dëshmojnë për çka do që thonë. Dhe si rezultat i mbi 150 bisedave të gjata që kalojnë nga 4 deri në 8 orë në seansa, ne kemi parë që për një të ngjarje, siç thatë dhe ju, si në stilin e hiperlinkut që na shpije nga njëra ngjarje te tjetra të gjërat e përbashkëta, për versionet për të njëjtën histori thuajse përputhen. Domethënë, ajo ç'është subjektivitet i personazhit, i personit që tregon, nuk është larg nga të qenjet. Pra përputhen historitë dhe në botimet që bëjmë i kemi brenda 4-5 rrëfime, për shembull, në një vëllim, që flasin për të njëjtat ngjarje dhe janë aty. Unë për kampin e Tepelenës dëgjoj për herë të parë tani. Është fajime? Është folur dhe unë kam qenë i pavëmendshëm? As unë nuk dija gjë dija thjesht që ka qenë një kamp i tillë, po nuk dija gjë sepse nuk është folur për këto. Dhe aq më tepër nuk gjendet edhe ndonjë dosje sistematike e Tepelenës, sepse Shqipëria në atë kohë kishte firmosur disa konventa ndërkombëtare mbi drejtat e njerëzit, si ishte antar OKB-s, dhe vetë kjo mënyrë trajtimi dhe kriteri që u morën si për kampin e Tepelenës për veriorët, si për
kampin e Rrugës për jugorët, ishin shkelje të gjitha këtyre drejtave dhe prandaj nuk ekzistojnë dokumentet hollësishme përveç relacioneve ekonomike që tashmë ne i kemi marrë, i kemi gjetur. Ka pas një gjë Agron që nuk më ka pëlqyer në mënyrë veçantë. Në një person ka tentuar ta interpretojë gjithë ato tmerrë që ka ndodhur në kamerën e Tepelenës si një mizori toske ndaj gegëve. Edhe kjo në një mas madhe mund tjetë vërtet, që aty ka qenë ca tosk, jo, në atë moment mund të qenë me vërtet gjelatët mund të qenë tosk, që ka me pruan ndaj viktima që ka qenë gej. Vendas, ndoshta, si që ka qenë ka qenë vendas, si që mund të ndodhën veri situatat tjera. Absolutisht. Kështu që kjo lloj logjike është shikë. Po ka se ju fryjnë dhe njerëzit. Për shembull, unë dëgjova në një ekspozit që bëri Jonila Godole me realet komuniste të bllokut dhe të Shqipërisë, Fatos Lubonja hodhi një ide, dhe unë s'pata mundësi që të polemizoj me të, që tha, kam vrarë mendje dhe është për të vrarë mendje, se pse kjo lloj mizorie e komunizmit shqiptar në raport me kombët e tjera. Dhe thot, pas meditimësh, paka shumë, po e përmbledh tezën, unë mendoj se kjo ka lidhje drejt për së drejti me strukturën hakmarrëse mizore të kanunit. Kjo nuk më qëndron. Unë pastaj desha të ashtjeloj këtë, nuk është çështje krahinore, sepse në këtë rast, po t'ja vinim fajet kanunit, i binte që 98.8%, si shka qenë është grafiku i bërë, gjithë pushteti ka qenë monolit në duart e një elite të jugut, i cilin nuk ka pas parim për ditësie, dhe më thënë kanunit, që që bie. Këto paka shumë edhe pa dashje, absolutisht, edhe kështu duhet më kontroluar, sepse shqiptarët si ugor, si verior, edhe brenda Tepelenës në vitin 52 kanë qenë bashkë. Deri në 52 janë vetëm veriorët. Pastaj shkrihet kampi i Rrugës dhe gjithë familjet e jugut përfshi, dhe më thonë, janë në të njëjtin vend dhe unë kam dëshmitar që i kanë vizatuar ato reale, kam një album narrativ, jo të lek përvizet për Musa Qapanit nga Leskoviku, dhe më thonë që i ka aty pra. Zbëhet fjalë, ndoshta janë trajtesa kretë të tjera dhe përbëjnë argumente për një çështje të specifikuar, por si një urrëtie me vektor të drejtuar veriu, jo, absolutisht nuk mund të. Jo, kur vjen puna të qëndrimit ndaj komunizmit, më ka bërë përshtypje një frazë e jotja, e cila më lë pak kështu perplekst. Fraza është kjo: të gjitha burgjet dhe kampet e komunizmit duhen shpallur vend dhe muze. Absolutisht po. Po nuk mendojnë që po të bënim këtë do shndroheshim kështu, në një kull vajtimi i gjithë territorin, është për të qenë, por tani ne na duhet në këtë rast, si dhe në rastin e përparshëm, e vërteta apo kamuflimi i saj. Përderisa ato kanë qenë, përderisa aty ka të vdekur dhe kocka. Le ta marrim pak në hesap Maliqin. Çfarë nuk ka film të zhanrit horror që mund ta nxëj. Arshipipa na ka lënë vetëm një poem sonetike kanali, domethënë, që është Dantja, pjesa e ferrit në Shqipëri. Por unë mendoj se kur kemi falanga të tilla që i mohojnë, i relativizojnë dhe revançet këtilla, sigurisht që këto duhet të ishin bërë. Në fundit, a është e mundur? Kjo s'është e mundur për takatin tonë, domethënë. Por qëllimi i tyre do të kishte një jashtëzakonisht njohës dhe edukativ. Të paktën të ishin vendosur ca tabela që këtu ka qenë një kamp i tillë nga ky vit deri te ky vit. Se ne kemi munduar të hyjmë në kampin Burg të Ballshit, me gzim Peshkëpin që ka qenë 10 vjet aty, bashkëvujtës dhe s'na la policia, dhe jo policia e shtetit, por policia private, se aty në atë Burg po ndërtohej uzina e rafinerisë së naftës. Në mbi territorin e Burgut. Atëherë cila është të themi që këtu është një uzinë private kapitaliste, ku di unë e pasurimit të naftës, apo që këtu ka qenë një burg që kanë vujtur këto figura si Adzef Plumi, Fatos Lubonja, XY etj. Unë vetë do isha me idenë që më mirë një muzeum që përfaqësonte, si thua, gjithë mizoria, apo gjithë vojtje,
se sa, nuk e di, dhjetra le themi pika apo muzeume përkujtimor, do të rishtonim mjedisjen. Çfarë gjeti Gjermaninë, domethënë ka 39 qytete, domethënë të shpërndara ku janë këto muzeume për Holokaustin dhe komunizmin. Praktik. Janë edhe për genocidin e Holokaustit, edhe për komunizmin. Domethënë të gjitha. Në Leipzig i ke të dyja palët, për shembull në Berlin të dyja llojet. Pra, ato nuk e gjetë gjë, përveç se ajo ka ndihmuar në një pastrim dhe luciditet të vetdijes qytetare. Besoj ju e dini që gjithçka u përmbys, pra ajo përmbysje e madhe në vetdijen qytetare gjermane nuk e bën as ata që kishin qenë rekrut lufte në luftën e dytë botërore, as bitë e tyre, por nipërit. Ata sollën kthesën rrënjësore dhe si thosh katarsin e shoqërisë gjermane. Tani, ne pak a shumë jemi sa do të vonuar, domethënë. Problemi është që krimet e ndodhura mbi qytetarët shqiptar, domethënë, është mirë të bënd qarta si, pse ndodhen etj pa u bërë pronë dhe monopol i asnjë lloj politike. Dhe kjo do të ishte atentati më i rënd në qoftë se diskursi do të degradonte në këtë palë. Kur e kanë vdekë shqiptar, kanë qenë pak rëndësi, kanë qenë se nga cila zonë kanë qenë ato. Ju keni pas një polemik, një debat me Plum Gjufin. Në fakt, kur e shef polemikën nga larg në distancë, janë dy emra që premtojnë një debat fantastik. Edhe debati ishte fantastik, një pjesë të mirë. Pak kam qenë korrekt për vetë. Edhe, sepse debatoni historiani një orë, me i shkrimtar të një orë, mi po, pati në një moment që, edhe ti një moment i kujtoj ati filevin që, nuk e di, mua më duk pak, nuk ishe një gjë incizive, fakti që ti e ke gjetur me dy mbiemra një moment zaktur, nuk besoj se ka një do me thëni. Ti beson që... Unë thjesht i thash sqaroj dhe në kundër përgjigjem time, okej, thash. Pse në mungesë të sqarimit ku çkon mendja? Ç'a mund të ishte? Aty ku i përgjigja aludimit me aludim. Edhe insinuata ati ishte pashishme. Do të ai fliste për Agron Tufun, por lidhet e veta me rusët. Dhe këto janë pak. Ai është naiv për atë punë. E para punës duhet ta them me përgjegjësi të plot. Kam ledh gjithë publicistikën time për shumë e shumë vite, dhe kam vënë re në mënyrë konstante një rregullsi. Me kë kam zhvilluar polemika, dhe kjo më qeson, kur nuk e kam nisi pari. Kam qenë i detyruar të përgjigjem. Edhe në këtë rast edhe me zotin Gjufi, në qoftë se ai e bëri trash, unë fakt e bëra me elegancë. Në fundit, ke për detyrë që gazetarëve të shpjegosh pse këto. E shpjegoj, okej, në rregull. Jo në thash, insinuata e Gjufit nuk më pëlqeu, nuk ka kuptim ajo. Agron Tufa të shpjegoj pak afiliacionin e vetë me rusët. Duket absurde. Po që ti drejtoti Ismail Kadares, apo drejtori Agollit. Jo, po edhe të mos ishin këto emra, edhe të mos ishin këto emra. Ti mund të ishe i vetëm aty. Unë kam studiuar në kohën e Jelcinit, në kohën e lirive dhe rënjës komunizmit. Vetëm se ti si thuash je shifje si një njoh. Pastaj unë nuk njoh vetëm gjuhën slave. Domethënë kjo ishte goditje në brez. Ti i përgjigjeshe me gjithë monedë kam përshtypjen, sepse në një moment i shife me gjortime dhe faktin që i ka studiuar në Greqi. E pse të mos e bëja? Në fundit, në dokument, ai fliste një gjë tafti-bafti, po e themi. Kurse unë isha skrupulos me një dokument që sqaroj një herë atë çështjen e mbiemrit, pastaj merr me mua, se unë një emër kam, apo jo. Nga do që ta vërtisësh. Okej, a jap unë rëndësi? Nuk i jap, domethënë, por me njerëz të tillë që paraprakisht të shenjojnë një debat shumë të ulët, domethënë nuk e, sepse e di hapësira jonë mediatike, domethënë është mbushur plot me shpifës. Unë nuk kam kohë të merrem me ta, sepse jam nga mëngjesi deri në darkë, domethënë i zënë me kaq shumë punë dhe duhet mbaj familjen në këmbë. Pse të merrem unë me... Deri para këtij momenti çfarë mendoje për Plum Gjufin? Unë mendoja se është një gjithmonë e dija, domethënë, por kam pas atë një lloj respekti të kontrolluar si historian i mesjetës, i përfshirë komplet në metodologjinë nacional komuniste mbi mesjetën, kush ka për shembull dëshirë, le të lexoj një libër dekonstruktues
jo vetëm për Gjufin, por për gjithë historianët e versionit nacional komunist me titull pra shpikje e mesjetës e Doan Dan. Kush autori? Doan Dan, quhet. Dhe merë të shohësh, sepse shiko, lentet ideologjike përfshin edhe historitë e civilizimeve të para lumore, tej antike, mesjetën e kudo. Por gjithsesi është një kontribut dhe brenda kësaj shkolle është një zë serioz, domethënë, që du t'i bësh mirë llogarit nëse merresh me këtë fushë. Ai më thoshte mua, pse s'më le të merren me Skënderbeun kur vetë u hodh? Sikur unë e kam mbaj me zinxhir që të mos merret me Skënderbeun, domethënë mu desh t'i them që Skënderbeu ja del dhe pa ty. Problemi është pse s'merresh me mesjetën, ja kjo është pyetja. Domethënë, nëse ashtu. Unë e kam për detyrë të merrem dhe merrem me shumë qejf, domethënë, me shumë përkushtim dhe me shumë dashuri, domethënë me punën që bëj. Gjë për ta mbyllur sepse biseda është, siç e di, është e shkurtër. Nuk e di, sikur të lënë në dorë Agron Tufës gjithë procesin e komunistifikimit të Shqipërisë. Në fjalë, më thuaj 2-3 gjëra që do doja të bëje. Me njëherë do bëhet transparencën e çdo lloj arkivash, sepse gjithë shka është e paqartë dhe gjithë shka sillet në kamufluar në sekte, me segmente. Unë e bëj deklarat në studio që arkivat e shtetit shqiptar kontrollon nga ish sigurimi i shtetit, pik. Çdo më kontrollojmë. Absolutisht. Ty nëse duhet një gjë shkon merr. Shkuptim ka. Nuk i merr. Nuk i merr. Nuk i merr? Ja, nuk i merr. Është histori e gjatë, domethënë, por ama procesi dhe rrugët administrohet tash së fundi nga një sasi pothuajse totalisht nga ish sigurimi i shtetit. Kjo është akuzë, le ta bëjnë të gjithë. Në fakt, harrova që emisioni juaj quhet Provokacija. E dyta. E provon dot, apo thjesht është i perceptimi jote? Ai është, ata janë dije dhe burimet super të sakta të mia, domethënë se por kjo më shqetëson fort, meqenëse. Do doja që dekomunistizimi të përfshinte në radhë parë të gjitha nivelet shkollore. Dhe jemi me Ministrinë e Arsimit në një marrëveshje të përbashkët kombëtare me komisionet posaçme për të rivlerësuar dhe për të studiuar. Se kur do bëhet, unë nuk e di, por jemi. Me këtë kuptoni që nxënësve t'u jepet si mesazh i përqendruar komunizmi ishte një gjë. Thjesht të rishikohen tekstet që përbëjnë sferën humanitare, se s'bët fjalë për matematikën e tjetër, historia, letërsia, njohuri për vendlindjen e tjetër, dhe të shikohen, të pastrohen dhe nxënësve shqiptar, gjimnazistëve, do thoja, duhet të lihet një lëndë e detyrueshme Shqipëria komuniste në diktaturë në 24, 1991, që të bëhet me dije se çfarë ka ngjarë në këtë vend. Përgjithsisht me një grup autorësh informativ, neutral dhe korrekt. Edhe përsëris edhe një herë e vërtetë është vetëm mjaftueshme të thuhet. Dhe të ketë një legjislacion nga Parlamenti shqiptar njëjtë siç e kanë vendet ish komuniste të Europës qendrore dhe lindore, ku të vënë përpara përgjegjësisë penale ata që mohojnë krimet që kanë ndodhur në Shqipëri gjatë kësaj periudhe, që i vënë madje edhe në dyshim Polonia, Gjermania, Çekia dhe Hungaria, edhe Rumania së fundi, përbëjnë çështje penale. Unë e kam botuar në panorama me linkun origjinal, pra që të kush beson le të shkoj ta shoh. Pra, po kështu dhe një kundërpërgjigje që kam pas me zotin Servet Plumbi, e kam përsëritur këtë me një të dhëna linkun originalit që unë nuk po fantazoj, unë po ju them tekstualisht atë çfarë bëhet në Evropë, dhe ne kemi marrëdhënie me gjithë këto institute, domethënë. Problemi është se gjërat këtu bëhen për sy e faqe. Varet se çfarë statusi ligjor i kanë dhënë instituti që drejtojmë ne, domethënë. Nuk është një qef i madh të merresh të bësh shkallësime penale etj, apo të vesh ashtu. Por një pastrim i shoqërisë shqiptare, një katarsis duhet fillojë në radhë parë nga simbolët e komunizmit, nga mënyrat, tekstet, duhet një shkripëzim, do të thoja. I gjithi që të mos bën premisa, domethënë për revanshe që ne i kemi her pas here. E në qoftë se ata ka një vlerë,
dhe më thonë, në vetë vete, le të metin materiale për studime, materiale historike në për muze, etj. Agron, falenderoj që ishe këtu. Unë e di që ke gjëra tjera për thënë, edhe unë fakt të kisha interes bisedën të vazhdonim, por na duhet të mbyllim. Falenderoj dhe sukses. Ishte kënaqësi sa ishte. Falenderoj. E ftuara e dytë do të jetë Erinda Ballanca, avokate e Popullit. Me Erinda Ballancën unë nuk isha takuar ndonjëherë në një studio televizive. Shumë falenderoj që jeni këtu. Ju falenderoj juve. Ka qenë vërtet që nuk ishim takuar ndonjëherë në studio televizive. Ja. Edhe gjë pak e çuditshme, sepse unë kam gati 20 vjet që merrem me televizion. 15 vjet që merrem me 20 vjet që merrem me gazetari, 15 vjet që merrem me televizion. Kjo do thotë që ju nuk jeni shumë personazhe studiosh. Jam munduar që të mos jem shumë në studio televizive, por ndoshta dhe s'kam qenë shumë personazh interesant për ju, zoti Muçe, kjo nuk është se... Gjam, nga bon mua kujtesa, apo unë ju kam ftuar njërë në një program time dhe ju më keni refuzuar? Apo kjo nuk ka ndodhur? Kjo nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur? Nuk ka ndodhur. Okej. Gjam, nga bon mua kujtesa. Mirë atërë, me Erinda Ballancën, avokate e Popullit, do të flasim për një çështje për cilën unë jam i sigurt që ju keni qëndrimet tuaja, gjithë njerëzit që unë kam ftuar në studio kanë pas qëndrimet e tyre, njerëzit ndahen zakonisht, por këtu do kemi një optik tjetër, një optik institucionale, një optik, si thuash, e parë nga me sytë e ekspertit, është fjala për ngjarjen e Rrugësit. Unë kam marrë vesh që ju jeni duke finalizuar një raport mbi këtë ngjarje. Nuk e di, cili është thelbi, mesazhi i kondensuar i raportit? Kjo është shumë e vështirë për të thënë, në pak fjali, unë e kuptoj që ju keni kohën televizive dhe duhet që gjërat të thuhen në mënyrë sa më të shkurtër dhe që publiku të ketë të dëgjoj thelbi në një mënyrë të kondensuar. Por çështja është që protestat e Rrugësit nga pikpamja e avokatit të Popullit nxorën në pa disa problematika. Nxorën problematika që kanë të bëjnë me të drejtën e personave dhe me sa të lirë ndihen ata për të ushtruar të drejtën e tubimit. Po janë lirë? Ndori problemi. Apo jo? Jo, pretendimet janë të ndryshme. Se çfarë roli ka policia në të themi mbrojtjen e qytetarëve apo në mbarvajtjen e këtyre tubimeve. Deri ku mund të shkojë drejta e protestës? Në gjykimin e avokatit të Popullit, protesta nuk mund të jetë e dhunshme dhe nuk duhet jetë e dhunshme. Pavarësisht çështjes morale. Unë do të jem avokati i Popullit, se kjo është teza edhe ime. Çështja është dhe të gjykimi që unë gjithmonë kam pasur është që unë personalisht në mënyrë konstante jam shprehur kundër dhunës dhe kundër veprimeve të dhunshme. Askush nuk mund të pretendoj që ndonjë protestë në ndonjë moment të caktuar mund të jetë edhe dhunshme. Nga pikpamja ligjore, ne jemi njerëz garantistë që shikojmë çështjet e ligjit. Por cili është problemi në rastin konkret? Kur njerëzit bëjnë një protestë të dhunshme, dalin gjithë analistët dhe thonë që, ose bëjnë një protestë, kur njerëzit bëjnë një protestë e cila është jo e dhunshme, dalin gjithë analistët dhe thonë, e çfarë ndodhi, e ç'o pastaj, u bën një protestë, asgjë s'ndodhi. Tani në qoftë se neve, është gjë më e çmendur që bën komuniteti i analistëve. Në qoftë se dalin dhe thonë, e çfarë bët një protestë, e bët normale, e çfarë ndodhi, po çfarë duhet ndodhi tjetër? Njerëzit protestojnë, pra japin mendimet e tyre dhe në rastin kur njerëzit nuk mjaftohen me një protestë paqësore, e cila ashtu duhet jetë, dalin dhe thonë si u bëhe dhunshme, pse u bëhe dhunshme, po kjo, pra, duaj që secili prej nesh, pse jap të shembull? Kjo shembull e jap se secili prej nesh duhet të rrisë nivelin e përgjegjshmërisë në ato gjëra që thot. Pra, secili kur ta nxjerrë një mendim, një opinion, duhet mendoj pak më gjatë, pra duhet mendoj së pari për ruajtjen e kësaj që është institucionit të drejtës së tubimit dhe të protestës, dhe nga ana tjetër duhet jetë i qartë që këto protesta duhet jenë brenda ullive të ligjit, pra brenda ullive të cilat janë të përcaktuara nga ligji. Ju keni mendim të keq për analistët? Unë kam mendim shumë mirë për analistët, kam qenë dhe martuar me një analist për shumë vite, miqtemi më të mirë në analist, s'kam asnjë mendim negativ. Pra ta që nuk e dim, ke qenë martuar me Andi Bushatin. Por, çështja është që
për te i kësaj situate, çështja është, unë mendoj që secili prej nesh, dhe ky është një mendim i përgjithshëm që unë e kam për shumë çështje, secili prej nesh jep opinionin e aty çastshëm për një çështje dhe një reagim të aty çastshëm, pa menduar dëmin e madh që ne i bëjmë një institucioni në tërësi apo një çështje, një problematike në tërësi në thelbin e vet. Për të kthyer te protesta Kukësit, se kjo është shumë e rëndësishme. Po, për ta bërë bisedën pak kështu edhe interaktive. Nuk e di për kur ke një ballavaçim, le të themi, jo i dhunshëm, po ndoshta i dhunshëm, një ballavaçim ndërsi midis një mase të madhe protestuesish, edhe policëve. Ti në mënyrë instiktive, me cilën palje? Unë në mënyrë instiktive jam me ligjin. Në të gjitha rastet. Do më thënë me policin, apo jo? Jo, sepse në fakt ligji thot që është detyra e policisë të garantoj qytetarëve që ta ushtrojnë të drejtën e tyre. Kjo është ajo që thot ligji. Pra, detyra thelbësore në bazë ligjit për tubimet e policisë është të garantoj të drejtën e qytetarëve për të ushtruar të lirë drejtën e tubimit. Dhe në këtë këndvështrim, ligji, se këtu ka dhe një problem tjetër shumë madh, pjesa më e madhe njerëzve mendojnë që për të bërë një tubim duhet shkojnë të marrin leje në polici, që ta miratoj policia drejtën. Në fakt, jo. Ligji në as, po ja pra dhe juve që jeni një analist, jeni lexuar, ligji nuk thot në mënyrë më absolute, ligji nuk parashikon të drejtën e miratimit nga ana e policisë për çështjen e tubimeve. Vetëm të njoftimit, pra palët kanë për detyrë dhe ka ca detyra specifike, ata që duan bëjnë protestën kanë për detyrë që t'i thonë ta njoftojnë policinë me 2-3 kushte, se ku do ta bëjnë protestën, numrin e personave, vendin që duhet që të bëhet kjo protestë. Dhe pastaj policia ka një afat caktuar kohor brenda të cilit, nëse nuk janë të qarta këto kërkesa, duhet t'i kthejë t'i thotë, më duhet dhe kjo e dhënë, kjo e dhënë, kjo e dhënë. Jepen, thot dhëna, dhe kaq mbaron çështja e policisë. Rastet e ndalimit, ka raste përjashtimore, kur policia mendon se një protestë nuk duhet të ushtrohet, drejta një proteste duhet të kufizohet, vetëm në ato raste dhe ligji e përcakton në mënyrë të shprehur, kur ka arsye të motivuara se ajo është kundër sigurisë kombëtare, kundër sigurisë publike, cënon të drejtat e personave të tjerë dhe realizimi të drejtave të tjerëve nuk mund të realizohet me masa më pak shtrënguese se ndalimi i protestës. Në rastin konkret, përsa kohë që nuk ka pasur nga ana e policisë së Kukësit ndonjë urdhër për ndalimin e protestës, protesta është e lishme dhe tërësisht e lishme. Ti këto gjëra i di ex officio për shkak detyrës apo i ka ditur më përpara? Një pjesë të tyre i kam ditur dhe më përpara. Unë nuk mund të them se njoh gjitha ligjet të çdo ligj, por sigurisht ato çështje që kam trajtuar, lexoj ligjin dhe bëj interpretimin tim. Ju thatë në fillim edhe më bëri pak përshtypje, duhet të kthehem pak aty, sepse ishte një vëzhgim që nuk la indiferent. Në këtë rast, qytetarët nuk ishin 100% lirë për të protestuar. Çfarë kishit parasysh? Kush ishin pengesat? Edhe kjo është çështja, pra që mënyra se si ka komunikuar drejtori i policisë së Kukësit me ta ka qenë duke i kthyer një përgjigje që nuk miratoi bërjen e protestës në këtë vend për disa shkaqe, ka që ai ka miratuar. Ai nuk ka njohur ligjin, ka thënë këtë gjë? Por unë nuk e di nëse ka njohur apo nuk ka njohur ligjin. Unë nuk gjykoj personat, unë gjykoj veprimet e tyre. Pra çfarë letrash kemi ne dhe çfarë në institucionin ton kemi marrë të dhëna në lidhje me dokumentimin e praktikave, ne na nxjerrin në konkluzionet që janë të tilla. Çka ka bërë gabim policia në gjithë ngjarje? Nëse ka bërë gabim ndonjë gjë? Atëherë, shumë gjëra janë thënë për policinë, për hir të së vërtetës, por ajo që duhet të vlerësojmë është që secili prej nesh janë disa mësime të cilat duhet bëhen, domethënë çështje të cilat duhet të ngrihen problematikat, ato bëhen mësime më pas për policinë dhe duke qenë se bëhen mësime shpëtohen ose janë si të thuar standarde të vendosura për rastet e tjera. Së pari policia ka bërë mirë që nuk ka pasur një konfrontim të super të dhunshëm me protestuesit duke shpëtuar jetët e njerëzve. Pra nuk ka pasur problematika në jetë njerëzve, gjë që edhe mund të ndodhte, sepse në protestat të tjera ka pasur probleme të tilla. Pra, vërtet pati shkatrim pronës dhe shumë gabim që ka pasur shkatrim pronës, sigurisht është vepër penale, sigurisht që prokuroria duhet të nisë dhe duhet të ushtrojë të drejtën penale në lidhje me personat që kanë shkelur ligjin, se kush e ka bërë provat e tjerë, këto janë çështje të rëndësishme të gjykatës, por nga ana tjetër, neve nuk patëm viktima, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra i duhet njohur policisë në një farë mënyre apo në një tjetër, fakti që mënyra se si ajo është komportuar, se si është adresuar qytetarëve ka qenë për ta
përtaquar në këtë drejtim çështjen e protestës. Së dyti, ka edhe një kallëzim penal për veprime të bëra në lidhje me disa punonjës të policisë, sepse ka pasur edhe rekorde që disa punonjës policie kanë të i kaluar kompetencat e tyre në kuadër të se si ata duhet të kundër drejtoheshin dhe të drejtoheshin turmës. Këto janë raste epizodike apo përfaqësojnë sjelljen e policisë në atë rast? Ne nuk kemi qenë prezent gjatë protestës. Avokati Popullit nuk kishte të dhëna dhe ky është një nga dështimet për shembull që unë ja njoh vetes time. Ne si avokati Popullit nuk konsideruam që protesta mund të çonte në problem. Ne monitorojmë edhe protestat në përgjithësi. Pra, shkojmë të monitorojmë ka persona nga avokati Popullit të cilët monitorojnë sjelljen qoftë të njërës palë, qoftë të tjerës nëpër protesta. E kemi bërë mënyrë dashdушme. Në këtë protestën e Kukësit nuk gjykuam. Dhe ky është dështimi që unë konsideroj që kemi bërë si institucion, që të ishim prezent gjatë protestës. Ne kemi vajtur me njëherë në vend, pasi protesta ka rezultuar e dhunshme apo ka pasur këto lloj problematikash, dhe aty ka konsiderime, ka njerëz të cilët pretendojnë që sjellja e dhunshme ka ardhur fillimisht prej policisë, po këto janë në kuadrin e deklarimeve dhe jo në kuadrin e provave, të cilat janë gjitha në raportin tonë. Ne u kemi dhënë zë, po nuk kemi qenë prezent. Pra rezultimi ne në lidhje me çështjet ku s'kemi qenë vetë prezent dhe nuk ka dokumentacion, neve themi ka këtë pretendim dhe këtë pretendim, pra ka pretendime nga të dy anët, dhe në këtë kuadër mendoj që qëndrimi i institucionit në lidhje me këtë do të jetë më tepër evidentues për ato që janë problematika. Ajo që ka rëndësi është se ka një çështje penale e cila është duke u hetuar nga ana e prokurorisë edhe për një apo disa forca për mënyrën se si policia e ka trajtuar këtë çështje. Një nga kritikat e mia ka pasur të bëjë me faktin që janë bërë arrestime natën. Nuk e di, shqetësimi mund të jetë edhe natyrës letrare, sepse natën policia shkon, shqetëson familjet, dhe është një lloj ndjeshmërie, le të themi qytetare dhe jo shumë institucionale. Për juve? Kjo ka qenë një nga dilemat edhe të mia personale, sepse siç e thash, asnjëri prej nesh nuk mund ta konsideroj veten se di gjithçka. Pra, secili duhet ka një opinion, ka një bindje të tillë, siç edhe juve e tha që keni opinionin dhe bindjen tuaj. Po bazuar në një ndjeshmëri më shumë se sa njërin e ligjit. Është e vërtetë. Ne kemi studiuar pak më tepër, jo domosdoshmërisht kemi studiuar, mbaj mend gjithçka kemi studiuar, do të ishte utopi të themi që secili prej nesh mban mend çka studiuar para 20 vjetësh. Sigurisht që edhe çështjet evolojnë. Dhe kjo ka qenë një nga ato diskutimet që për hir të së vërtetës në momentin e parë mua si avokate e Popullit, pasi kisha marrë raportin e darkës nga inspektorët tanë në terren, ku mu tha që ne i kemi kërkuar të gjithë palëve që të mos ketë arrestime gjatë natës, të ulen tensionet, të ulet ndjenja e të themi e një ndjesie terrori prezent shumë e madhe e forcave të policisë qytetin e Kukësit gjatë darkës, inspektorët e mi më thanë që kishin marrë të themi mirë kuptimin, qoftë të prokurorisë, qoftë të policisë, që arrestime gjatë natës nuk do të kishte. Në mëngjes, kur zgjohemi, gjëja parë, pata një raportim të gjatë, për tyre ku më thanë ne u zgjuam dhe gjatë natës janë bërë arrestime. Edhe rojen e hotelit ku ne flëm e kanë ardhur dhe kanë marrë natën. Dhe në çastin e parë, mua më kujtuan ato garanci konstitucionale që ne kishim mësuar në fakultet, në cilat shprehej qartësisht, pra unë kisha gjithashtu në memorien time, faktin se gjatë orëve të natës është ndaluar ushtrimi i këtyre kompetencave nga ana e policisë për të ruajtur të drejtën e banesës, të drejtën e qetësisë familjare, për të lloj të drejtash. Dhe vajta me këtë bindje, siç edhe juve e keni, me këtë bindje, vajta për të verifikuar ligjin. Atëherë të kuptohemi, në gjykimin e avokatit të Popullit, ushtrimi në mënyrë represive i kompetencave, qoftë nga ana e prokurorisë, qoftë nga ana e policisë, nuk është i drejtë. Ne duam që policia dhe prokuroria të ushtrojnë të drejtat e tyre në mënyrën më pak represive të mundshme ndaj qytetarëve. Por, a është e paligjshme kryerja një arrestimi gjatë natës? Kjo është çështje tjetër. Represive, thjesht fakti që kanë shkuar natën. Po sepse cënon, sepse në një farë mënyre është prishur qetësia e atyre familjeve, ka dhe fëmijë, kanë dhe familjarët e tjerë, janë të merruar në mes të natës. Pra tregon një forcë e cila në një mënyrë ose një tjetër është një ballafaqim i rëndësishëm force. Po është vetëm fakti që kanë shkuar natën, apo edhe janë sjellë në mënyrë arrogante? Secila nga këto mund të ekzistojë. Pra, fakti natën mund të jetë një problem, një pikpyetje. Sjellja në mënyrë arrogante mund të jetë një çështje tjetër për tu trajtuar. Tani ne kemi çfarë bëm ne si institucioni e Avokatit Popullit. Është e
ka diskutuar që të gjithë të burgosurit që janë sot të burgosur apo të personat të cilët u shoqëruan, qoftë ata që u liruan apo jo, janë arrestuar gjatë natës. Ajo që ne kemi cituar, dispozitat e ligjit, parashikojnë dhe pastaj pse tha gjithë të iter, se unë vajta dhe pash ligjin, konsultova vetë ligjin, kërkova vetë ligjin, unë konsultova me shumë penalist, duke qenë se unë nuk jam në vetvete penaliste, pra backgroundi im nuk është një avokate penaliste. Dhe kërkova të zbuloja të vërtetën, të dëgjoja të vërtetën, ka më shumë se sa një burim. Në përfundi, në lidhje me veprimet e policia ka për detyrë që të zbatoj urdhrat e arrestit të lëshuara nga prokuroria. Në rastin konkret, nuk ka asnjë dispozit ligjore e cila të ndaloj policin për të ekzekutuar urdhrat e ndalimit të lëshuar nga prokuroria gjatë natës. Mund thuhet që është faji prokurorisë atëherë? Në lidhje me çështjen e prokurorisë, këtë mund ta sqaroj. Në lidhje me çështjen e prokurorisë, kemi një gjykim tjetër. Së pari duhet të bëjmë një premesë, që duhet të kuptojmë. Pra duhet së pari të kuptojmë të gjithë që sistemi penal në Shqipëri nuk do të thotë që automatikisht çdo kush i cili akuzohet për një vepër penale duhet të presë në burg gjithë fazën e hetimit dhe fazën e gjykimit, se kjo është duke ndodhur në rastin konkret. Pra fakti që një person akuzohet për një vepër penale nuk është i barazvlefshëm me faktin e burgosjes së këtij personi. Ne më duket se në Shqipëri mundohemi i ngatrojmë pak këto gjëra dhe presim të gjithë që nëse ngrihet një akuzë për X apo Y-in, populli apo njerëzit gjejnë qetësi vetëm qoftë ai pragoset. Në fakt e kundërta është e vërtet Shqipëria, prezumimi i pafajësisë është një nga drejtat thelbësore kushtetuese. Pra secili prej nesh ka të drejtë që të vuajë dënimin pasi të jetë shpallur, parimisht i fajshëm për një X apo Y vetëm. Vepër. Përjashtimisht, ligji thot, ka disa shkaqe që janë shtëruese në ligj, kur thot që në disa raste 1, 2, 3 prokurori vlerëson nëse duhet që ky person, kur ai ikën, kur mund të prish provat, pra ka disa shkaqe që janë shtëruese kur përbën, domethënë rrezik të caktuar sjellja e tij shoqërore e të tjera, në disa veprime të caktuara që përjashtimisht personat mund të arrestohen, pra të vendoset një masë e ndalimit të lirisë së tij, e kufizimit të lirisë së tij, dhe kjo bëhet me vendim të prokurorit, i cili nuk mjafton vetëm të themi vendimi prokurorit apo gjykimit i tij, por ka procedura të përcaktuara qartë në ligj që ky vendimi prokurorit i nënshtrohet më pas edhe vlerësimit nga ana e gjykatës. Në rastin konkret për të kthyer në rastin e Kuksit. Nga leximi që ne i kemi bërë vendimeve të ndalimit, të cilat janë marrë vendimeve të prokurorisë që ka lëshuar urdhrat e ndalimit për këta persona. Prokuroria në të themi 99.99% të rasteve ka vepruar në zbatim të një urdhri të nxjerrë nga prokuroria. Pra nuk ka pasur, sepse mund ndodhe kjo që policia e shoqëron, ka dyshimin që një person ka kryer një veprim të rrezikshëm, policia e shoqëron dhe më pas është prokurori i cili brenda 10 orëve duhet të vendosë ta lënë në burg me masën e një paraburgimi apo jo. Për të kthyer në rastin konkret, a ka pasur në urdhrat e ndalimit ndonjë justifikim nga ana e prokurorisë se pse ka vendosur të aplikojë këtë masë? Fatkeqësisht nuk ka pasur. Pra prokuroria në urdhën e ndalimit vetëm ka cituar dispozitën sipas të cilës ajo ka të drejtë të marrë një vendim të tillë, por nuk ka thënë asnjë arsye të qëndësishme që ta justifikojë që pse do duhet që këta persona ti ndalonte. Kështu që unë po them këtë që gjithë ata ku bëj pjesë edhe unë, gjithë ata që janë përpjekur të krijojnë një dramë të arrestimit në natën, vel drama nuk qëndron, ose le të themi është shumë e pjesshme. Atëherë, në gjykimin tim unë e thashtë një herë, a është i palishëm, janë dy nocionet të ndryshme, a është i palishëm arrestimi natën? Nuk është i palishëm. Nuk është i palishëm. E kundërta ndodh për kontrollin, sepse kontrolli banesës nuk mund të kryhet gjatë orëve të natës. Ka dispozit në ligj në lidhje me këtë çështje. Kontrolli banesës nuk kryhet nga ora 10 e darkës deri në 7 të mëngjesit.
Edhe ky, përjashtimisht, thot, me një vendim të prokurorit, prokurori mund të arsyetoj që mund të bëj dhe gjatë orëve të natës. Pra kalojmë të këto vendimet që do duhet që rast pas rasti se cili prenesh tjeti përgjeshëm kur merr një vendim edhe prokurori për të qenë i qartë në punën e tij. Ndoshta ai ka pasur të gjitha shkaqet dhe arsyet për të cilat ka vendosur të zbatojë atë dispozit. Nuk i ka shkruar në letër. A i takon ati dhe në gjykimin e avokatit popullit në gjitha rastet, standardi për zbatimin e ligjit është më i lartë në anën atyre që e zbatojnë ligjin, që e bëjnë ligjin, që e aplikojnë ligjin, siç është prokurori, siç është polici, se sa tek qytetari thjesht. Dhe është detyrë tyre, është detyrë e prokurorisë në gjykimin tonë, që përtej çdo lloj problematike të garantojë të drejtat e qytetarëve dhe t'u japë atyre pas një dyshim, edhe për qytetarët, që të kuptojnë se vërtet veprimi apo mos veprimi tyre bie në kuadër të kësaj dispozite. Duke qenë se nuk ka pasur një arsyetim nga prokuroria në lidhje me pse ka vendosur aplikimin e kësaj dispozite në gjykimin tim, prokuroria ka vepruar në një mënyrë jo të drejtë. Por gjithsesi kjo nuk është një gjë, është një çështje ka karakterit procedurial dhe zbatimit të drejtave të njeriut, sepse ne nuk kemi kompetencë për të vlerësuar në një mënyrë apo në një tjetër vendimarrjen e prokurorisë. Erinda, Gjoci, ne kemi edhe shumë pak kohë, dhe me të shoh mund t'i ke shumë gjëra për të thënë. Kam 2-3 gjëra të vogla që dua t'i them në lidhje me çështjen e arrestit, sepse për një problem tjetër shumë i madh, i cili ka ardhur pikërisht për shkak se nuk kanë kryer si duhet punën policia dhe prokuroria, i ka dhënë ata njerëz në burg. Në gjykimin tim, ata njerëz duhet kishin dalë sot. Mi thua do të këto 2-3 gjëra shumë në mënyrë telegrafike? Po, ti them. Një nga detyrat e tjera të prokurorit dhe të policisë është që të evidentojnë, për çështjen e arrestit gjithmonë. Një detyrë thelbësore e qofte e prokurorit, qofte e policisë është të evidentojnë në mënyrë të qartë momentin në të cilit personit i është privuar liria. Pra, është detyrë e policisë dhe e prokurorisë që në kuadër të hetimeve të kenë të qartë cili është momenti në të cilën Erindës apo Mustafait, largo Zot, i është privuar liria. Pse garanci moment? Sepse nga ky moment fillojnë afatet. Prokuroria nuk mund t'i mbajë njerëzit në burg në mënyrë vetëm me vendimin e saj në mënyrë të pafundme, por thot brenda 48 orëve, pasi të i ketë vazhduar hetimin, duhet t'ia dërgojë për vlerësim gjykatës, e cila brenda 48 orëve të tjera duhet dalë me një vendim në lidhje me këtë çështje. Çfarë ka ndodhur në rastin konkret? Duke munguar evidentimi sakt, pra nga kjo çështje çfarë do ndodhte nëse nuk e çonte prokuroria mbas 48 orësh, kishte orën e saktë të arrestit, njerëzit duhet liheshin të lirë. Dhe në gjithë botën, në pjesën më të madhe të rasteve në përbot, vetëm 10% e çështjeve penale shkojnë për gjyq. Pjesa tjetër mbi çështje procedurale zgjidhen. Pra, në lidhje me ruajtjen e garancive procedurale të njerëzve, ju keni parë me ditra filma, thonë, kjo provë u hoq, ai e ka bërë vrasje për shembull, kjo provë u hoq sepse nuk është marrë në mënyrën e duhur procesin e duhur dhe ti pa të provë nuk vazhdon të gjyqin. Pra, procedura penale, ndryshe nga rastet e tjera apo nga besimi që ne kemi, është e tillë sepse garancia që jepet individit për liritë e veta është shumë e rëndësishme dhe është pizotron mbi atë që realisht e ka bërë apo se ka bërë punën mirë prokuroria. Në rastin konkret nuk ka dyshim që ata persona nuk janë arrestuar në orën 10 të mëngjesit. Keni dyshim ju për këtë? Kur janë arrestuar? Keni ndonjë dyshim juve si një njerëz që keni parë të çështje nga jashtë se këta persona nuk janë arrestuar në orën 10 të mëngjesit, pa janë arrestuar gjatë natës? Dyshoj gjithmonë. Dyshon? Unë mendoj se s'ka njeri në Shqipëri i cili nuk e di që këta individ, të gjithë individët, janë arrestuar gjatë natës dhe jo në orën 10 të mëngjesit. Tani çfarë thot prokuroria, duke qenë se i mungon ka dështuar prokuroria dhe ose policia në evidentimin e saktë të orëve, ka bërë një problem, ka ngritur një problem shumë të madh që i ka çuar të gjithë kërkesat për vlerësimin e masës, i ka çuar tej afati 48 orë. Duke pretenduar që atyre u janë komunikuar, pra duke luajtur në një mënyrë që në gjykimin tim është tërësisht e pa drejt, e pa logjikshme, duke luajtur me faktin se kur i kam marrë firmën që të kam kapur dhe kur e kam kapur realisht. Ne kemi edhe 1 minutë kohë dhe unë në arkun e 1 minutë do doj opinionin tënd lidhur me atë që ndodhi ditën e gjyqit, se mua më duket gjyq shumë i shëmtuar. Prania e madhe policore, prania e madhe politike, edhe nuk e di, cila është gjëja që të bëri ty më shumë përshtypje, prania e madhe e policëve apo prania e madhe e deputetëve? Mua më bëri përshtypje prania e madhe e policisë.
shumë e madhe. Ishte e parasyshme. Në fakt, unë kam pasur lidhje me këtë çështje një takim me drejtorin e përgjithshëm të policisë dhe më duhet të pranoj faktin se ai kishte argumente shumë bindëse në lidhje me faktin sepse kishte një numër aq të madh personash të policisë në sallën e gjyqit. Jo, nuk është se nuk më bindi, kam argumentat e mia, mendoj se ai është ligjor, pavarësisht se qëndrimi i avokatit të popullit është se policia, siç edhe thash, duhet ta ushtrojë kompetencën e vet në mënyrë më pak represive të mundshme. Pavarësisht, numri i madh i policëve në sallën e gjyqit ishte i justifikuar nga një parashikim i shprehur ligjor, në bazë të cilit për çdo të burgosur duhet të ketë 2 persona shoqërues. Kanë qenë 23 burgosur, rasti është i tillë. Ndryshimet në kodin e procedurës penale kanë përcaktuar që të gjithë do të vlerësojë masa në të njëjtin moment. Lidhje me këtë mendoj që ky ka qenë një vendim themun nga legjislatori i gabuar në lidhje me këtë fakt, por për shkakun se ka pasur 23 persona, minimalisht sipas ligjit do duhet kishte 24 policë në aty për t'i minimalisht do duhet pra 2 persona për çdo të dënuar, në rast se janë më shumë se 3 të dënuar, duhet një person më tepër se sa numri total i të burgosurve. Dhe për këtë arsye them do të ishte minimalisht 24. Kam dhe një gjë tjetër. Është pretenduar nga ana e policisë dhe ky është një problem tjetër që unë shpresoja që gjykata duhet ta kishte zgjidhur në vendimin e saj, është se është pretenduar nga ana e policisë se ka pasur një vendim nga gjykata për zhvillimin e procesit me dyert të mbyllura. Nuk e kemi gjetur kërkundi këtë vendim. Nuk citohet as në vendimin e gjykatës që ka pasur një vendim për zhvillimin e procesit me dyert të mbyllura dhe nuk ekzistojnë sepse duhet japësh se ky është, domethënë në Shqipëri gjykimet janë me dyert hapura dhe bëhen me dyert të mbyllura vetëm në raste specifike. Kur vendos gjykata, s'pam një vendim të tillë. Nuk e pam. I bie që ka marrë vendimin policia. Unë nuk e di kush e ka marrë vendimin, nga ana policisë më është thënë që ka pasur një vendim nga gjykata, këtë vendim nuk e kam parë, vendimi nuk rezulton, ose ky fakt nuk rezulton në vendimin e gjykatës për vlerësimin e masave. Unë shpresoj shumë për ditës nesërme, por siç e thash edhe një, unë duhet të jem shumë e kujdesshme që të trajtoj të tëra ato që janë problematikat dhe që t'u jap një përgjigje të gjitha çështjeve duke të themi në gjykimin më të mirë, të standardit më të mirë të avokatit popullit. Sigurisht vendimi ynë ose të mirë raporti ynë nuk vendos çështjet e fajësisë apo çështjet e pafajësisë së personave dhe as i liron personat nga burgu, por ajo që unë mendoj është që gjykata do duhet ta vlerësoj me shumë seriozitet çështjen e momentit se kur këtyre personave u është privuar liria. Dhe nga ai moment fillon afati 48 orësh. Mirë, ta mbyllim me këtë gjë, atëherë unë falenderoj shumë që ishe këtu, falenderoj shumë që ishe edhe, si thuash, nuk e bërë dysh kërkesë atë fjalën time ose dëshirën time. Nuk mendove 2 herë për të më thënë, po prit ta shoh çik se mos kam punë, erdhe me vrap. Më vjen mirë që përkoj ftesa ime me faktin që ju ishit duke dhënë dorën e fundit të raportit, edhe kam përshtypjen që keni thënë gjëra të rëndësishme për kolegët e mi, cilët kërkojnë lajme nga të gjitha anët. Të falenderoj shumë dhe sukses. Falenderoj unë juve. Mirë dhe ky është fundi bisedës me Erinda Ballancën, avokat e popullit. Biseda e ardhshme, biseda tjetër, do të jetë me Klementin Mile, pedagog në UET. Si që thash, kam të ftuar Klementin Milen, shumë faleminderit. Faleminderit për ftesën. Klementin Mile është pedagog në UET, është studius i filozofisë. Mund të thuhet studius i filozofisë ose filozof apo jo? Nuk është e njëjta gjë, prandaj dhe unë insistoj që të përdoret studius i filozofisë, pasi është shumë e vështirë të jesh filozof sesa studius i filozofisë. Unë ende nuk mund të them që në çdo moment të ditës sime, të kohës sime jam filozof. Sigurisht kam dhe unë ato nxitjet e mia filozofike, shprehjet e mia filozofike, por në shumicën e kohës jam studius i filozofisë. Pra njoh si tekste. Po studius i filozofisë është një, le të themi, një term që e keni shpikur ju këtu në Tiranë për të vënë një emër vetes apo ekziston si, më vjen, duke qenë se ju nuk ndiheni akoma filozof, duhet shpikuri diçka tjetër që të përkufizoj tamam gjendjen ku ju jeni para filozofit, le të themi, apo jo? Ashtu është, por nuk është shpikje e këtushme. Është shpikje
si thuash, europiane, amerikane, kjo që po themi, domethënë, e studiusit filozofisë, sepse që kurse filozofia u fut në universitet dhe u bë, si thuash, pjesë e kurikulus akademike, është pak e vështirë të jesh filozof tani. Më shumë është dhe më e zakonshme është të jesh studiusi i filozofisë ku diun Platonit, Sokratit, Aristotelit, e kështu me radhë. Se sa vetë në fakt të shprehesh në një mendim filozofik. Është goxha e vështirë sepse shumë gjëra janë thënë dhe në këto kushte. Shqipëria ka filozof? Ka ndonjë filozof? A ka Shqipëria filozof? Ka një filozof shqiptar? Mund të themi që ka studiues të mirë të filozofisë. Ishte pyetje e vështirë, ëh? Është shumë pyetje e vështirë. Po, me siguri keni menduar për ja kam bërë edhe vetes këtë pyetje. Unë mund të them që ka studiues të mirë të filozofisë. Rrallë herë gjen edhe ndonjë qëndrim filozofik nga, po themi, nga persona të ndryshëm. Unë do përmendja për shembull, meqense nëse ju doni ndonjë emër, unë do përmendja një pedagogun tim të dikurshëm, Mustafa Ferajin, si filozof. Sot e keni kolegë? Po. Është aty në Huet apo është gjithë? Nuk e di ç'të raporte ka tani, domethënë nëse është apo jo akoma, por di që aty ka qenë, domethënë. Mira, Klementin, unë ju kam ftuar, kjo është dhe për të rishikuesin, sepse më ka bërë përshtypje një shkrimi juaj me mendimin e regjisë. Është shkrimi pse nuk ka agitator liberal në qytet. Edhe ishte një shkrim që më bëri përshtypje qysh në titull. Sepse ishte një gjë që për cilën unë nuk kisha menduar ndonjëherë, por sa po pash pyetjen thash, si s'ka të mendja. Pse nuk ka agitator liberal në qytet. Dhe e para punës më pëlqen shumë kjo fjalë në qytet. Pse qytet? Pse nuk thuhet në vend? Nuk thuhet në vend sepse apo qyteti është është policy. Është policy grek, si më thënë. Është qytet shteti në këtë kuptim. Pra kur themi qytet, sigurisht nuk kemi fjalën thjesht qytet dhe jo në fshat. Është agora, është agora, është sheshi ku ne mund hedhim ide, të debatojmë, të dalim konkluzione, të votojmë etj. Që jo në fshat, se keni këtë shansë. Jo, nuk është në kuptimin pra edhe njëherë të dallimit qytet-fshat. Edhe fshati është qytet, nëse bëhet pjesë e debateve, diskutimeve. Nëse bëhet, gjithmonë. Tani, për të kthyer tek shkrimi, nuk e di, në thelb, pse nuk ka agitator? Nuk ka agitator, sepse të jesh agitator do të thotë të jesh jo në pushtet. Do të thotë mos as të jesh në pushtet, as të perceptohesh sikur je në pushtet. Duhet të jesh në fakt në anën e kundërt të pushtetit, në anën e atij që proteston, është i pakënaqur, është gjithmonë ai që synon të prodhojë një ngjarje që ta trazojë gjendjen e pushtetit sidoqoftë, pra ose gjendjen e shtetit. Duhet kujtojmë për shembull që termi shtet është i lidhur ngushtë në të gjitha gjuhët që vijnë nga latinishtja me si anglishtja, frëngjishtja, italishtja, ku diun, po edhe shqipja, domethënë për sa e ka marrë termin shtet. Ka përshtypje që edhe shqipja aty është. Edhe shqipja aty është i lidhur ngushtë me, si thua, derivon nga stato, që është edhe gjendje, ose state, ose eta, ose estado, pra në cilat do nga këto gjuhë, që është edhe gjendje, edhe shtet. Pra gjendja dhe shteti janë gjendja e gjërave, pra shteti nuk është gjë tjetër përveç se gjendja e gjërave. Dhe agitatori çfarë bën? Hedh një gur aty, provokon, prodhon një ngjarje të aftë që të ketë pra kapacitetin që ta trazojë gjendjen e gjërave, ta shprish gjendjen. Këtë bën agitatori. Gjo, ti fole për agitatorin, po unë do të flisim pak për liberalin, sepse ka i konfuzion të madh sot në botën e sotme. Ose le të themi ka vizione ndryshme mbi liberalin në pjesë ndryshme të botës. Ti, kur përmend termin liberal, ti je me vizionin kontinental këtu, apo me vizionin anglosakson? Në të dyja format. Pra, kur flas për liberalin, flas edhe për liberalin ekonomik, pra që synon lirinë ekonomike. Po vetëm se në Amerikë, liberali kërkon prani të madhe të shtetit? Në ekonomi? Jo dhe aq. Liberalet po, quhen të majsh? Dakord, por kur flasim për liberal, për shembull në Amerikë liberali do ishte republikani, në këtë sens.
pra në kuptimin e lirisë ekonomike. Në Amerikë, ata ta refuzojnë këtë etiketë, republikanët, liberal. Dakor, po flasim edhe njëherë, po flasim për ideologjin, pra emërtimin ideologjik, e jo për atë partijak, sepse partitë pastaj kanë marrë emërtime nga më të ndryshme dhe i kanë bërë pak rëmuj këtë etiketimin ideologjik. Pra, kur flas për, po e saktësoj, kur flas për liberal, duhet flas për liberalin që është i tillë edhe pra që synon jo vetëm lirinë ekonomike, patjetër atë synon, po synon edhe liritë e ndryshme sociale. Pra një çlirim nga autoriteti, nga ku diun, që shfaqet se i kundërta e konservatorit në këtë sens. Gjo, unë pyet aty a ka filozof Shqipëri, po a ka liberal Shqipëri? Ka. Janë shumë? Nuk janë shumë. Nuk janë shumë. Për shembull, nuk janë më shumë se sa që janë konservatorët ose më shumë se sa që janë komunistët. Janë më pak. Gjo, po ka liberal që janë liberal, pa ditur që janë liberal? Mund të jenë njerëz zakonshëm që, si thuash, kanë inspirime liberale, kanë frymëzime liberale, kanë qasje liberale, kanë instinkt liberal, po nuk e dinë që janë liberal. Po sigurisht që mund të ketë. Domethënë, ka njerëz, dhe unë njoh njerëz që jetojnë si liberal, në kuptimin liberal social, pra nuk i ndalojnë vetes për hir të ndonjë morali konservator apo autoritetit një sër kënaqësish etj. Pra në këtë sens janë liberal në mënyrën se si jetojnë. Sigurisht nuk e etiketojnë veten si të tillë, ndoshta as nuk e dinë që janë të tillë. Po liberal si thuash të formuar si liberal, për ty janë shumë apo numërohen me gishta të dorës? Me gishta. Me gishta, dhe aq më pak agitatorët janë kështu edhe më, nuk e di, me gishtat e njerëzor. Gjo, unë kur lexova, kur më doli titulli i shkrimit tënd përpara, duke qenë se ishte pyetje, unë fillova në instinktive të jepja i përgjigje vetë njërë, përpara se lexoja shkrimin. Edhe ishte një përgjigje që unë i dhash që nuk e gjeta në shkrimin tënd. Edhe përgjigja që unë dhash është kjo që nuk ka agitator, sepse jam kohë të bërë dhe këto pyetje përpara, a ka liberal që nuk e di që nuk janë liberal, po mëjesë nuk e din ata janë. Nëse liberalizmi, kështu si e koncepton ti, edhe kështu e konceptoj edhe unë, me fjalë, një pjesë e madhe njerëzish e kanë në porët e tyre, e kanë në ADN-n e tyre, e kanë në zorët e tyre, edhe njëri që e ka gjën të zorët e veta, vetë mjaftohet me këti gjë. Edhe sidomos ai njeriu që edhe e shef, jo vetëm që e ka vetë, po e shef që e kanë dhe të tjerët. Edhe e shef si një filozofi dominuese, pa pasur nevojë për militant edhe për kryqëtar, apo jo? E kuptova, po pikërisht kjo është një nga çështjet që unë jam marrë aty, në një mënyrë, me një formulim të ndryshëm, në fakt, të gjës. Domethënë, ideja është to. Për shembull, juve, me këtë që thatë, jeni duke thënë që liberalizmi, duke qenë se është në poret, në ADN-n etj e njeriut, presupozohet që liberalizmi është i pranishëm, është mbizotrues, është në pushtet, në kuptimin që nuk e pengon asgjë që të shfaqet. Dhe një ku edhe është? Ti se pranoj që është? Se pranoj. Unë pikërisht të nuk pranoj. Ose nuk më duket, nuk është se kam dhe një kundërshtim kështu për ta pranuar. Po ti ishte do e pranoja. Po nuk më duket kështu. Mund duket se ka një lloj për shembull, edhe mund gjejmë pra njerëz që e duan lirinë, se kjo është ideja, domethënë, të duash lirinë, pikë pari, se vlera kryesore liberale, e duan, e praktikojnë aq sa mund, po janë pak. Dhe janë gjithmonë të penguar. Dhe fundja fare, duhet kujtojmë një gjë. Liberalizmi, bitë gjitha, është doktrin politike. Është një busull që na ofrohet neve si shoqëri, që të aplikojmë pushtetin në këtë mënyrë apo në atë mënyrë, të bëjmë këto politika dhe jo tjera, për shembull. Dhe prëm kështu me paran publike, apo ashtu. Pra, në këtë sens, nuk është dhe aq çështja si ndihem apo jo liberal. Pastaj pyetja ime kryesore është pse nuk ka agitator, që do të thotë nuk është thjesht jetosh, po të marrësh përsipër dhe rolin, pra për të dyshuar gjendjen. Dgjoj, kam përshtypjen që ti nuk i llogarit agitator, do një pjesë intelektualesh publik që mbrojnë teza pa e thënë që janë liberal, pa e përmendur fare liberalizmin, po mbrojnë teza dhe mbajnë qëndrime që janë liberale në thelb. Nuk e di, një intelektual publik që del dhe mbron të drejtat e gejve, da themi. Ai del dhe bën një shkrim, ose më shumë se një shkrim, pa i nuk e thot asnjëherë që dëgjoj.
sepse kjo që them unë është liberale dhe kjo është liberalizm. Edhe ndoshta ne nuk e llogarisim fare, po ishte gjithator në mënyrën e vet. Ashtu është, vetëm se unë do pyesja, nëse s'do kishte ca para që jepen nga donatorët për këtë kauzë, për mbrojtjen e kësaj kauze, a do dilte po ky intelektual publik për të mbrojtur atë çështje? Gjoja, një nga ta jam unë, e kam bërë shpesh. Ka vite që bëj. Kam mbi 10 vjet. Okej. Po juve megjithatë duket sikur jeni ndar midis të qenit liberal social, nga njëra anë, për çështjet sociale, dhe të qenit liberal ekonomik, ndoshta si jeni këtu? Nuk e kam vërë pak në qëndrimet tuaja që kam vërë, i kam ndjekur. Jo, jam që këpton, pasaj unë... Pas mund t'jeni do të si thuash full scale liberal, nuk mund t'jeni tërësisht liberal, apo jo? Jo, nuk jam, po, është vërtet. Dhe kjo ju bën që... Nëse ju jeni i tërë liberal. Unë? Po. Nuk është çështje se unë... Sepse unë e shoh që të vështirë ti është i tërë liberal, apo i tërë konservator. Jo, nuk jam as unë. Sepse ne kemi konflikte të brendshme, vëdoni. Nuk jam as unë, por nuk jam sepse jam për arsye tjera. Unë për shembull e cilësoj veten time post-liberal. Me këtë kuptoni? Me këtë në kuptoj që jam për lirinë, për liri edhe ekonomike dhe lirit e tjera, pra sociale, pra në këtë sens nuk kam ndonjë dyzim, por nuk mendoj që mënyra që ka zgjedh liberalizmi klasik për të arritur këtë objektiv, pra të lirisë ose të çlirimit të gjitha këtyre domeneve, nuk është ajo që mund ta realizoj, pra. Nuk është ajo mënyrë, duhet gjetur mënyra të tjera. Shoqëria ka ndryshuar, nuk është më shoqëria e 200 viteve më parë, prandaj duhet mendojmë ndryshe. Po, do ishte e vështirë ta shpjegoja këtu, po ideja është që nuk është se jam pra për metodën që kanë, ose për metodologjinë që kanë liberalë. Po ti liberalizmin e asocion me të djathën? Liberalizmi... Nuk është e thënë? Nuk është e thënë. Patjetër që nuk është e thënë. Një laborist britanik mund të jetë liberal? Prandaj po them. E djathta dhe majta ndahen për mënyrat, ose për metodën, pikërisht për çfarë unë po flas. Jo, unë e thash të sepse ti më pe mua si njeri që ky namin e ka i majt, ky vetë është deleruar që është i majt, kështu që edhe full scale liberal nuk është ky. Je, po, i majt sepse tek liberalizmi social, te liritë sociale ju jeni. Ndërkohë që te liria ekonomike, më thënë aty keni hezitime, kundërshtime, e tjere. Më mua dhe njoja, nuk kam dhe njoja, si thua, të mirë, të lëndës, mikën nga duart shumë, dhe aty ku të e fush ku ekspertiza ime është limituar, më përpikje fshiem që. Me gjitha të shikoni, kur flasim, në mënyrën se si ka liberalizmi si nocion në Shqipëri, më shumë është ajo që ka flitet si neoliberalizm, pra që i lidhur me lirinë ekonomike kryesisht, me privatizimet, me sa më pak rol të shtetit, me taksa të shesht, për shembull, e me radhë, në këtë kuptim. Pra si thuash me djathtën është i lidhur më shumë në këtë kuptim, do ta thoshim. Ne bashkë po përpiqemi të bëjmë rrethana televizive, kuptohet, një bisedë që le të themi, ku ka pak lëndë, ku përplasën 1-2-3 ide, edhe kjo që themë ndoshta është pretencioze, sepse po bëjmë bisedë shumë shpenguar. Po sidoqoftë është një gjë që nuk e shoh që bëhet jashtë. Edhe përgjithsisht debati publik, ose debati politik, nuk ecën kësaj ane. Kanë ngesur në lutësën e nuk e di, interesave banale, e dëshirës për pushtet, nuk e di, e pushtimit edhe sundimit të vendit në vend qeverisjes vendit. Edhe jemi këtu, nuk ka një debat që tjetë edhe esencial, po edhe formativ, të mësoj edhe njerëzit, se që janë gjërat. Është tamam ashtu dhe unë vete kam vënë re që deri në 2005, për shembull, 2004-2005, debati në Shqipëri ishte vetëm në debati politik në Shqipëri ishte vetëm në linjat e kush është më, domethënë ju jeni të korruptuar ne si jemi, ju jeni të paaft, ne jemi të aftë. Kaq ishte e gjitha, domethënë. Ose ju jeni komunist, ne jemi antikomunist. Pra kaq ishte e gjitha. Dhe që është banale, le ta themi, domethënë, dhe nuk ka ndonjë lidhje të madhe me ideologjinë, me ideologjizimin e gjuhës politike, çka do duhet ishte në fakt. Në 2005 pati një ndryshim. Që solli Partia Demokratike asaj kohe, me që vurare on. Po pastaj uzbeh. Ishe këtu në 2005? Isha, po. Isha dhe kam votuar. Dhe pastaj pash që uzbeh e gjithë ky debat, pastaj doli rruga e tretë e Ramës,
përtej së majtës së djatës. Sigurisht e Blerit. Me sakt Anthony Giddesin. Po, edhe kjo megjithatë është një farë mënyrë një zbehje e dallimeve ideologjike, domethënë, të mos më shojmë aty, po prapë të flasim për edhe pse mund të thuhet që deri diku ka diçka ideologjike Rruga e Tretë, po është një kompromis në fakt. Dhe pastaj edhe mbas 2009-s u zhduk edhe kjo. Aqes Beca ishte u zhduk edhe kjo dhe kaluam prapë më duket mua tek kush është i korruptuar e kush është i paaft. Dhe këtu jemi. Gjë, ti voton, nuk duhet di për kë voton, apo shumë përgjithësi si sjellja jote, shkosh votosh? Nuk votoj. Herën e fundit që unë kam votuar ka qenë 2009. 2 zgjedhjet e fundit unë nuk kam votuar fare. Përgjithshme. Nuk e votuar sepse nuk e dashur apo nuk e mundur? Nuk e dashur. Kështu është një lloj refuzimi. Po. Kam përshtypjen që arsyeja kryesore e refuzimit mund të jetë kjo që sapo thamë, që është pikërisht kjo. Që s'ka mendim politik, pikërisht kjo. Domethënë nuk ka asnjë gjë politike në çka ofrohet. Pra, tani domethënë nuk mund të votohet me kritere estetike. Unë kujtoj një shokun tim dikur, shok klaset vjetër, domethënë, i cili po më thoshte që le të votojmë për këtë, jo për, domethënë, për opsionin tjetër, për arsye estetike, të paktën ky flet bukur. Të paktën ky nuk është harbut, të paktën kuptoni pra për këto domethënë kur arrim në këtë deregje, si me thënë, që arsye vetmi që ne gjejmë për të votuar, për të bërë një dallim, për të hedhur votën është estetike, aty jemi vërtet keq, domethënë. Gja, po si bëhet? Kjo është një pyetje që si bëhet për t'i dhënë pa kuptim jetës politike, se kjo nuk është jetë politike, kjo nuk është garë politike. Kjo është, po kurse i termin, s'po e them, po që nuk është garë politike. Si bëhet për t'a futur garën politike në binarët e logjikës humane, po edhe logjikës politike. Po shiko, historia politike e vendeve tjera, vendeve të zhvilluara, po themi, ka treguar pikërisht që ideologjit prap duhen, domethënë, ideologjizimi prap duhet, pozicionet ideologjike duhen. Çështja është, sot nuk afrohen njerëzit për shkak të ideologjisë, pra nuk afrohen e nuk ndjekin pas, nuk bëhen mbështetës në një parti apo militant të saj për shkak të ideologjisë. Kjo është problemi i madh. Në Shqipëri flas gjithmonë. Edhe ne flasim për fenomenet e shëmtuara të shitjes votës etj. Por çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që vota shikohet si gjë e pavlerë realisht. Më mirë shite për diçka sesa pra mendimi. Pra më mirë një pul sot, një vezë sot, sesa një pul mot, sepse pula mot në fakt është sor, kështu mendohet. Nuk është pul fare. Pra nuk beson njeri që do vi diçka nga politikat që do ndërmarrë qeveria. Prandaj shesin votën njerëzit. Më mirë të marrim një fitim sot, sepse ligji nuk do jetë për mua, thot, programi që do bëhet, qeveritar nuk do jetë për mua, e kështu me radhë. Tani ky është ai mosbesimi i madh që është gjeneruar në popull, populli ka drejt jetë mosbesues, sepse ka vëzhguar për një 20 e ca vite, domethënë se si është bërë politik. Dhe tani si zgjidhet është shumë e vështirë, po do duhet gjenden mënyra, ndoshta nga elita e këtij vendi, për ata që e konsiderojnë të jenë të tillë, se si të injektojnë ca besim. Ishte kjo biseda që prishet bëjmë më sot? Jo, po nuk isha ndonjë pritshmëri kështu të stabilizuar në fakt. Se mua mund të bisedë, le të themi, sui generis, është një nga bisedat më të veçanta që kam bërë në Provokacija, por si të qoftë është e shkurtër dhe unë e di, që do dalësh nga ky studio ja fort i kënaqur, po. Jo, jam krejt i kënaqur. Nuk pretendoja që të sqaroja gjithkënd për gjithçka. Do doja që të kisha edhe herë tjerë në të studio, për të folur lidhur me tilla gjëra, sepse me të ftuarit e tjerë zakonisht flas për çështje korrente, për zhvillime korrente, për gjëra që janë shumë praktike. Nëse bashku përpoqem gjithmonë rrethana televizive, aq sa mund të bëhen rrethana televizive, bëni një bisedë pak më të ndryshme. Shumë faleminderit dhe suksese. Faleminderit. Ky është fundi i bisedës me Klementin Mile, studiosi filozofisë dhe pedagog në jetë. I ftuari i katërt do të jetë një personazh që kam pasur këtu edhe në Provokaciën e fundit dhe e kam riftuar dhe ai do vi me dëshirë për të vijuar bisedën që lam. Enkel Demi. Jam me
Enkel Demin. Ja rifilluam bisedën. Ja ka që ishte. Enkel Demi përpara se të hyrim në bisedë ku ishte i pranishëm edhe Klementin Mile, tha që unë jam konservator dhe ju drejtua Klementin Miles. E tha sepse ndoqi bisedën këtu dhe ndoqi pretendimin e Klementin Miles. Klementin Mile nuk është e ka si thua që e ka paraqitur vetëm tuat pretendim, po e ka prej kohë që është liberal. Edhe Kelly tha që unë jam konservator. Mi unë e pash me dyshim. Edhe mora për një shakat Kellit. Sepse ti the që unë jam prapanik, dhe përdore një koncept të realizmit socialist që ty nuk të shkon. Sepse, ajo që të thashur ishe në përgjigjet e saj që ti the, që Klementin ish liberal, unë jam konservator, mu që ish komunist. Kjo është e drejtë. Në gjitha ishte e gjitha në kuadrë shakas. A shakaj, nuk e konservator? Jo, unë jam konservator dhe jo sot për herë të parë, për që nga vitin 93 mos gaboj, kemi qenë një grup djemsh dhe vajzash që kemi folë për herë të parë për neokonservatorizmin që në ka qenë atë kohë, kemi studiu materiale dhe kemi arrit në një platformë politike që në atë kohë ja kemi dhënë Partisë Republikane, cilën e konsideronim si më djathas, diku të 93-shi. Dhe ne jemi grupi djemve dhe vajzave që futëm në programin e Partisë Republikane çështjen e pronës. Dhe ka ardhur si pasojë e këtij konservatorizmi të brujtur me filozofinë e kohës, kuptohet dhe me entuziazmin e moshës, sepse kërkonim të eksploronim eksperiencat të reja në mënyrë gati autodidakte, sepse në atë kohë ne kishim studiu ose vazhdonim studionim në universitetet e Shqipërisë. Kelly, përgjithsisht soji jonë i gazetarëve, kur mbajnë qëndrimin publike, kam përshtypjen që, nuk e di, shumica e qëndrimeve tyre publike, ndoshta të tëra, ose le të them një pjesë e madhe, varet nga personi, ngrihen ose mbi emocionet të tyret, edhe emocionet janë humane, legjitime, normale, ngrihen ose mbi interesat të tyret, janë gjithashtu normale, të kuptueshme. Varet që interesat janë, po flasim për interesat që janë legale, edhe të kuptueshme, humane. Edhe flasin ose bazojnë mbi, nuk e di, atë që thonë e bazojnë mbi rreshtim të tyre a priori që e kanë për punët e tyre, po nuk besohet se unë nuk shoh shumë rreshtime që të ngrihen mbi bazën e një formimi, le të themi, politiko, filozofiko, kulturor. Në fjalë shoh pak qëndrime që ngrihen mbi bindje, që ngrihen mbi credo, mbi besime të forta të njerëzve. Ty të rezulton kjo? Nuk e di, unë zërat më të fuqishëm të kritikës, të analizës në politikën në Shqipëri i kam parë si figura ideologjike, jo vetëm si, më duke në gogjatë përgatitur, duke fillu me ty. Ti e një nga njerëzit që pavarësisht se ke shkruar përpara 20 vjetësh shkrimin tënd të parë, ti ke përparu dhe ke një ecje politike për mu të admirueshme për sa i përket të zhvillimit ideve të majta, ndërsa për shembull njëjtë mund të jetë Lubonja. Unë pretendoj që jam futur në atë lloj race, domethënë që gjithmonë kam pas një qëndrim të së djathës, madje jo pak më larg se sa qendra e djathtë, dhe madje kur kam qenë në konflikt të hapur në 95-96 me pushtetin e asaj kohe, kam qenë për ide të djatha. Unë kam qenë për hapin e dosjeve, kam qenë për pronën, për kthimin e pronës tek pronari, për kapitalin e madh. Nuk më pëlqente orientalizmi i qeverisë asaj kohe dhe pavarësisht se mua më trajtonin njësoj siç kanë trajtuar dhe gazetarët e majt në atë kohë. Por unë kam qenë gjithmonë në këtë lloj konflikti. Jam mundu që të mbaj gjithmonë një lloj koherence për sa i përket bindjeve të mia, jo se kam pas një detyrim, por më ka pëlqyer gjithmonë ky lloj lëmi. Dhe rrënjtë e mia kanë qenë tilla dhe ma merr mendja që pjesa më e madhe e gazetarëve në Shqipëri, ata që janë të zëshëm, ata që artikulojnë mirë një mendim, ose që formojnë opinion publik, janë ideologjikisht të qartë. Për shembull, Fevziu është ideologjikisht shumë i qartë. Është konservator. Është i djathtë. E ka thënë ai apo e thotë? E thot publikisht Fevziu, është antikomunist, padyshim.
Antikomunist nuk është të thotë në gjithë madhe, dhe i majtë është antikomunist. Patyshim, jam shumë dakord, por kjo lloj social-demokracie në Shqipëri antikomuniste ne na ka mungu gjithmonë. Mund të jesh ti përfaqësuesi i vetëm, por nuk shoh të tjerë. Edhe unë kam bërë shpeshherë të sqarime, kupton edhe unë bile edhe me Klementin Mile në një moment të vogël bisedës e patëm në këtë diskutim, edhe unë refuzoj ta kornizoj veten qartë. Mustafa Nano është liberal, ose është konservator, apo është social-demokrat. Sepse unë mendoj që njeriu është qenie shumë komplekse për ta futur në korniza të tilla. Mund të jetë kryesisht, le të themi. Ti ke jashtëzakonisht të drejtë, po ne për marrëveshje fjale gjithmonë bëjmë kornizime. Për marrëveshje fjale, po ti ke jashtëzakonisht drejtë. Mua dhe çfarë më pëlqen këtu Keli, sepse te numër e para punës ka njerëz që qëndrimet e tyre publike i ngren mbi bindje, mbi formimin e tyre, mbi besimet e tyre. Ka. Po ti përmend pak, e përmend pak sepse nuk vin tjerë në mendje, sepse të tjerët jo, mund të përmend Bushatin, mund të përmend që mua më duket Bushati ka qëndrime më shumë etike, ka qëndrime etike, por nuk është se ka majt në qëndrimet e tij. Nuk është se ka qëndrime ideologjike. Gati më duket Jakobin në qëndrimet që ka. Mund të përmend Shkullakun që ka gjithmonë një qëndrim për mua të qendrës djathtë, domethënë të liberalëve, nëse ta përcaktojmë kështu, dhe mund të përmend plot me Robazen, ku e di unë, janë disa njerëz të cilët ndoshta nuk kanë qenë ditën e parë kështu, por kanë bërë evaluime edhe në bazë të përgatitjeve personale, në bazë të leximeve, dhe pastaj njeriu duke kaluar dhe mosha, duke rritur eksperiencën, fillon të bëhet ti përmend dhe koherencën. Koherenca është një vlerë e madhe, për gjithë ata që mbajnë qëndrime publike, edhe që këtë gjë bëjnë shpesh, edhe që këtë bëjnë gjithë ditën, sepse koherenca nuk është vlerë në përgjithësi, sepse njeriu e ndryshon, por për ata që mbajnë qëndrime gjithë ditën, ti s'mund ndryshosh shofdor nga mëngjesit deri në darkë. Edhe prandaj them që koherenca është një gjë e rëndësishme. Po këtu ka shumë njerëz të sojit tonë, të sërës tonë, që shumë kauza i mbrojnë në mënyrë sezonale, kur u intereson atyre ta mbrojnë. Me fjalë, din të bëjnë një vëzhgim, din të kuptojnë ç'është e keqe, po e theksojnë këtë gjë kur i intereson. Kjo mund të ndodhë edhe mua ndonjëherë, sepse koherenca 100% nuk ka. Po unë do doja shumë që njeri për të ardhur te Kuksi. Njeri që është kundër dhunës sot, do të jetë kundër dhunës gjithmonë, nëse e ka në princip. Me fjalë, dhuna do ta shqetësoj gjithkohon. Edhe mua më shqetëson kur shoh njerëz që në këtë rast edhe Enkel Demi, që shqetësohet në një dhunë, le të themi, minimale sot, por nuk e kanë parë të shqetësuar më parë. Në radhë parë, njeriu është një qenie që bën kompromise dhe sepse duhet mbijetoj, dhe për hir të mbijetesës mund të bëjë edhe gjëra të tilla. Në radhë dytë, mungesa e shqetësimit edhe në rastet e mëparshme nuk ka ekzistuar, por mund të kenë qenë amplitudat e shqetësimit të cilat ty nuk duken të krahasueshme. Ne këto ditë kemi bërë një gabim të madh, sepse kemi krahasuar ngjarjet e Kuksit me 21 janarin. Dhe unë e di pse ma bën këtë pyetje. Në 21 janar ne kemi një kulm të shëmtuar të zhvillimeve politike dhe një kundërpërgjigje kriminale të qeverisë. Por që të arrinim deri tek 20 janari, ju e keni haruar që ne kemi pasur një përshkallëzim të ngjarjeve, ose nuk e përmendim, të cilat kanë qenë si puna e Kuksit. Kanë qenë, mos gaboj, në atë kohë çdo të premte një tubim i opozitës dhe që kishte gjithmonë tendencë të shkonte në dhunë. Kanë qenë bllokime Rrugës, mosbindja civile është folur dhe në atë kohë, dhe në 20 janar pastaj kemi pikën kulmore edhe për fajin se shteti e përdori policinë si aparat dhune që unë ta thash herën e fundit. Kjo është kronika e ngjarjeve, bëni shumë mirë që bëni, po kjo nuk justifikon 20 janar. Mos e thoni e bëni ose se bëni, unë nuk jam pal. Domethënë nuk jam kundërshtar. Jo, bën shumë mirë që bën kronikë, më them, nuk thash pal. 20 janarit, ta thash, është një ngjarje kriminale dhe për fat keq përgjegjësit nuk kanë dalë. Kuksi mund të na çojë drejt një ngjarje të kësaj natyre. Tani unë kam thënë herën e parë që për fat keq këtu politika nuk ka kujtesë dhe ne flasim për atë që ndodh sot dhe jo për atë që ka ndodhur dikur.
Këtu ka një problem shumë të madh, që ne po merremi me kozmetikën e politikës dhe ne nuk po merremi me thelbin. Kuksi nuk është lëvizje politike. Siç nuk është lëvizje politike minatorët e Bulqizës dje. Siç nuk janë lëvizje politike shkodranët dielën. Siç nuk janë lëvizje politike naftëtarët e Ballshit. Shkodranët që bën dielën? Që dolën, nuk donin që e dramat shkonte në... Po ishte politika jo? S'është politike. Ata njerëz që dolën me patate... Një lëvizje e komanduar nga Voltano Demi nuk është politike? Po jo. Tani, këtu çka ka? Këtu ka një problem, që është problemi thelbësor, që në Kukës ky u trëmb dhe tentoi ta shtyp. Por këtit po i dalin vatra të vogla, 100 veta këtu, 200 veta atje, 300 veta atje, dhe unë kam frikë se ky do filloj mos kontrolloj dot territorin, sepse nuk mund t'i arrestoj dot gjithë dhe nuk ka polici për t'i shpërndarë gjithandej. Jam shumë dakord me ty që opozita në këtë moment nuk është se e kapitalizon mërinë popullore. Por ndërkohë njerëzit nuk kanë më kohë me prit. Dhe unë jam i trembur, dhe ti e di që s'para kam frikë, jam i trembur sepse po shoh zhvillime kaotike të qëndresës ndaj qeverisë. Qeveria me mosvajtjen e Shkodër të Edi Ramës ditën e diel ka bërë një tjetër gabim të tmerrshëm, që e ka ndap sërish territorin, gjë që e bëjnë gjithmonë të majtët sa ervin pushtet, në Gegni dhe Toskëri. Ai nuk shkon në Shkodër, nuk shkon në Kukës, nuk shkojnë në Bulqizë dje. Domthon ka preferuar të flasë me videokonferencë. Ndërkohë që ai duhet shkonte fizikisht. Edhe ditën që protestonin në Shkodër duhet shkonte fizikisht. Por ti nuk e beson atë pretendimin atyre që s'ka qenë në agjendën e kryeministit të shkonte në Shkodër? Jo. Pse ka qenë në agjendën e kryeministit të kthehej për Vlorë dhe të merrte dekoratën e Tjemës. Dhe të luaj rolin ky s'ka skrupuj, ky nuk mund të luaj dot me smundjen e nënës vet, nuk mund të shkojë dot deri atje. Natyrisht unë nënë atit nuk e dua më tepër se ç'do ai. Dhe nuk kam si ta respektoj më shumë nënën e atit se sa e respekton ai. Por viktimizimin e një situate familjare ai nuk mund ta bëj dot se është i pari i vendit. Largo Zoti ndodhi në një gjë, do vi do ta marrë statusin e jetimit vetëm që na vi keq për të, domethënë kjo është një metodë qaramane të bërit politik që Edi Rama e ka pas gjithmonë karakteristik. Domethënë gjithmonë Edi Ramës sa herë i ka rënë në qafë, gjithmonë ka nxjerrë argumentin familjar. Unë nuk kam sulmu kur njëri familjarisht, pra s'kam si të sulmoj dhe Edi Ramën familjarisht, sepse nuk është e shija ime kjo gjë. Personalisht shumë pak, mund të ketë hikur mendja në ndonjë moment, pastaj kam kërkuar ndjes. Por ky njeri nuk është duke i qeverisë vendin dhe për mua ky e ka ndarë mendjen që me Gegnin tashmë nuk ka më punë. Po gjë, ka përshtypjen që është i lexim që i fort ky që bën ti me Gegni me Toskri o bën. E ka bërë ai, nuk e kam bërë unë. Po jo, se nuk është edhe prova për të që. Për më dhe fatin nuk ka shkuar në Bulqizë dhe... Në Kukës i arrestoi dhe i solli në Tiranë dhe nuk i la atje. Se kisha Erinda Ballanca këtu, edhe ajo ka bërë një raport lidhur me gjithë ngjarjen e Kukësit, edhe Erinda Ballanca me sa diun nuk është socialiste. Jo, Erinda Ballanca është personazh, është një zonjë shumë e nderuar, domethënë. Jo, për ta bërë çik njësh nga një familje jashtëzakonshme. Edhe Erinda Ballanca tha që nga gjithë kjo historie e Kukësit nuk më rezultojnë shkelje shqetësuese të ligjit nga ana e policisë, nga ana e shtetit. I vetmi problem që përmendi ajo, bile dhe justifikonte në një farë mënyrë edhe arrestimet natën, është një gjë që mund ta bëjnë, ndërkohë që për mua kjo ka qenë një nga kritikat e mia. Edhe e vetmja gjë që tha Erinda Ballanca, që mua më duk vëzhgim shumë i drejtë edhe me shumë vend, është që gjyqi është bërë me dyert të mbyllura dhe ky nuk ka qenë një vendim i gjykatës. E vetmja gjë përballë cilës ajo është e shokuar. Gjithë pjesa tjetër pastaj unë nuk pash që atë ishte shokuar. Do dalë raporti avokatit Popullit nesër, edhe do thotë këto gjëra që thash unë, që ka thënë sot ajo vetë. Kështu që ma shpjegon do të hendeku midis kësaj që thua ti dhe asaj që thot Erinda Ballanca? Qëndrimi avokatit Popullit nuk ndikon në bindjen time dhe që e shpreha dhe herën e parë. Ai në Kukës ka ushtruar dhunë, i ka marrë njerëzit në orën 3 të mëngjesit, ka bërë një krim tjetër, ka manipuluar provat,
që e bëri me dije dhe opozita, ka manipulu orën e arrestimit, gjë që s'kishte pse ta bënte. Do më në qofë se ishte ka i ballë hapur, pse duhet ta bënte. Jo, jemi në rrethana që ti flet për ca arrestime dhe thua gjithmonë ai, jemi në këto rrethane që ai bën gjitha? Po, sepse ta thash deri në parë, mos i kthehemi bisedës, të thash. Jo se mua m'pëlqen të flasim në momentin që kryeministri, në në momentin që kryeministri e koncepton policinë e shtetit aparat dhune, është ai përgjegjës. Dhe policia e shtetit në këtë rast është aparat dhune. Shteti është vënë përballë qytetarëve dhe po sillet është sjell dhe do të vazhdojë të sillet, paktën dhe paralajmërimet e ministrit brendshëm janë të tilla si aparat dhune. Domthon, ai e ka aparat dhune. Momentin që policia e shtetit do jetë polici shteti, atëherë hajde flasim me të tjera, por në këtë rast jemi në aparat dhune. Ish ministri i drejtësisë, antar i kabinetit të Rama 1, Ylli Manjani tha sot ka bërë publike cili është neni që ata kanë shkel me arrestimet. Dhe ka shpjegu pikërisht që ti nga ora 22 deri në orën 7 nuk arreston dot. E ketë shkruar të bardhë në zez, lexojeni. Jo, këtë nuk e di. Erinda Ballanca. Tani më dakord, unë po të them tim thua Erinda Ballancën, të cilën unë nuk e kam dëgjuar, do ta dëgjoj kur të shoh emisionin, se do ta shoh nga fillimi. Në momentin do ta hedhësh në rrjet. Ti nuk beson te fakti që unë e sjell më korrekte. Jo, do ta dëgjoj, nuk bëj komente për gjëra që si kam dëgjuar. Unë po them, sot ish ministri i drejtësisë ka thënë neni kaq e aq, ti e ke shkel, ti nuk e arreston dot. Bëri një gjyq që s'kishte pikën e kuptimit dhe bëri në Tiranë. Ka lënë 11 veta në burg dhe ndërkohë vetë thotë që bëra gabim. Mbasi ka bërë gjitha këto, ka çuar, dhe tregoni ka frikë. 2 ministra dhe një zëvendës ministër në Kukës tropoi hast dhe u dalin 20 veta atyre, gjithsej. Ata nuk takojnë me asnjëri sepse Kuksi nuk i del me atyre. Ky vetë refuzon të shkojë. Donte të ikte në Shkodër, dolen ata 100 veta që nuk donin, u tërhoq, ikun Vlorë. Duhet fliste me minatorët e Bulqizës për statusin e minatorit, që është një zhvillim më se normal, i cili është i depozituar në kuvend që legislaturën e shkuar, dhe ky akoma se ka aprovu, dhe ky flet me videokonferencë, nuk shkon të takojë minatorët. Pra, unë kam të drejtë mendoj që ky e ka nda gegni me toskëri. Tani unë pres që ky vazhdoj se si do komunikoj me... është muzikë, Eli, është muzikë e gabuar për mua, do gegni toskëri. E ka nda, unë kam geg më burr. Ti e di shumë mirë që unë jam tosk edhe tosk 24 karaç. Po është Rama vetë geg, gjys geg pak, por nuk geg ku është? Ha? Ku? Po e ka i damar gegnia, nuk e di, damar Shkodran, çka ka? Dursak. Gjyshja e babës. Po damar Dursak. Po mirë, më çrëndsi ka kjo punë burr. Domethënë unë nuk po jo si s'ka rëndësi. Se po thua që një çere geg, gjys geg po lufton. Po e ka nda më burr. Unë do ta them rastin, e ka nda gegni me toskëri kaq. Dhe tani po pres ç'a do i ndodhi me fermerët e Lushnjës, ç'a do i ndodhi me naftëtarët e Ballçit, ç'a do i ndodhi me fermerët e Devollit, sepse janë gjitha këto këtu. Dhe në momentin që nuk do shkoj as këtu, do ri pastaj si oso kuka, do mbyllet në kull edhe pastaj ta shohim në sy. Problemi është se ky nuk po qeveris. Ky ka një mjeshtëri që sipas meje ky vazhdon ta përdori propagandën në mënyrë të shkëlqyer dhe duke ditur shumë mirë dhe duke njohur shumë mirë median, po na përdor dhe neve si element propagandistik. Ky ç'a bën? Ne merremi zakonisht me kozmetikën e këtij. Sa herë ky ka kriza të fuqishme politike, ne merremi me LGBT-n. Sa herë ka ky kriza të fuqishme, ne merremi me Ornela Vorpsin. Me që janë gjëra dhe merremi shumë seriozisht me këto punë. Dhe këtij bravo i qoftë që arrin ta zhvendos debatin, ndërkohë që debati është thelbësor. Ky është vendi më i varfër në Europë, me raportet e Bankës Botërore, këtu njerëzit po jetojnë në minimumin etik, ky ka shtrënguar lagun, ka rrit taksat, ka rrit koston e jetesës dhe nuk ka as investim të huaj, ky nuk dëgjon Bankën Botërore për koncesionet, e ka rritur borxhin e brendshëm, e ka quar 73.6%, ndërkohë që ajo qeveria e poshtër që ky ja mori pushtetin e la në kufit e 50-ës dhe thonin 50-ës? Po. Dhe thonin po e çoj 60 falimenton shteti, 73.6 e ka ky sot. Jo, këtë nuk e di mirë një. Të gjitha, po. Borxhi publik i Shqipërisë 50% e LPD-ja? A që ka lënë? Jo. Pa që 70%, po jo se 50% është shifër e çmendur, e ke gabim. Jo, më ka që ka lënë më burr. Jo, tani se ma mund të punë Mos e ka lënë 49.
Jo, nuk ka kuptim. Ja marrë kanë bërë dhe shkrimër të punë. Ka qenë kufit e 70-ës. Jo, për s'ka qenë asnjëherë në kufit e 70-ës, sepse erdhi Shkëlqim Cani dhe i edukoi financat që mos kalonte borxhi. Kanë bërë shkrimën, nuk ka borxh Shqipëria 50. Shkëlqim Canin ky sot, pavarësisht se mua nuk më dukej zgjedhja më e mirë, Shkëlqim Canin e hoqi sepse nuk lejonte koncesionet. Ky sot i ka financat copë mërbur. Dhe ne flasim për LGBT-n. Lidhur me faktin që ky po qeverisë keq tu biem dakord bashkë, vetë këtu te pjesa e fundit duke përjashtuar të shifrën e pasakt, krejt pasakt për mua, të borxhit publik që pas ka qenë 50, do e verifikosh vetë, do bindesh, do marrë telefon. Mund të ketë qenë 52. Jo, ka qenë 70. S'ka qenë se nuk e lënte njëria të ta bëjë. Për këtë do na gjykojnë të teleshikuesit që e din, ose bashkë do merren vesh telefon. Megjithatë, është 73.6 sot. Okej. A është më i lartë se që ka marrë? Okej. A ka 5 vjetë si qeverisë? Atëre. A është më i varfër vendi nga dita kur e mori ky qeverisjen? Është pra. Tani më fal të lutem, ky është faliment i plot nga fillimi në fund. Njerëzit nuk kanë ilaç, e di ti. A ke bënë xhiro te onkologjiku i fëmijëve? A e di që javës i shkoi nuk kishte ilaçe për fëmijët në onkologjik? Tani ky shëndetësia falas e tjera dështimi plot. Reforma arsimore, dështim, reformat financiare, gjitha dështim, dhe ne kemi hallin e kozmetikës këtit. Ne merrim me kozmetikën e këtit. Ky është elbi, okej, mund ta kem un gabim, nuk është 50%, pas ka qenë 70. Ç'rëndësi ka kjo më? Unë po të them që ky e ka në maksimum varfërinë njerëzore, që e ka skamnorët këtu i ka shtuar, dhe ne rrezikojmë, dhe këtu është gjithë problemi im me të, ne rrezikojmë një konflikt civil ku nuk do të kemi përballë më forcat politike, sepse në këtë rast opozita po i bë zjarfiksin atë ditë. Ja shujti revoltën e Kuksit. Po ky do përballet me njerëz. Unë jam dakord me gjithë pjesën e fundit tënde që the ti, dhe kjo është opozita që duhet i bëhet, sepse ky po qeverisë keq, po ju i bëni nder më të madh këtij dhe nëse vazhdoni ju që vazhdoni arrestoj dikush, se ky që arrestoi, se ky që gjykoi, ky që mori vendimin gjykat, do ta lini në pushtet për i kohë gjatë duke thënë gjëra që nuk kanë asnjë bazë dhe nuk i provon dot. Mustafa, nuk e lëm. Sa për këto të tjera dakord. Mustafa nuk e lëm pushtet as Keli as Muçi. Jo, kur nuk i bën opozitën e duhur njeriu. Në pushtet kanë lënë shqiptarët që doli me tepsi, nuk tha asgjë, i binte defit dhe e zgjodhen se ju duk interesant ta mbajnë. Unë personalisht në raport me të nuk kam asnjë lloj agjende personale, as dua t'i zë vendin, as do merrem ndonjëherë me politikë, kam plane tjera në jetën. Rrugën e lavdis nuk e shoh te politika. Por problemi që kam unë me këtë njeri është që po e çon vendin në një konflikt civil dhe gjithë po shkojmë qorrazi duke i rënë defit mas këtit dhe do përballemi me njerëzit. Ky do përballet. Ne do futemi në përbrimat e Rogneri, siç ishim në theshtatën. Problemi i këtit është ku po e çon këtë vend. Dhe ky është i papërgjegjshëm totalisht. Totalisht i papërgjegjshëm. Dhe ky të vetmen bark shpëtimi që shef janë manovrat propagandistike. Nuk kam unë asnjë gjë të kundërt. Nëse ky nesër e kthen dhe fillon qeverisë për shqiptarët, okay. Unë do mbyll gojen dhe vazhdoj jetën time. Por ky është i papërgjegjshëm. Dhe në papërgjegjshmërinë e tij ky është arrogant. Më thuaj një kryeministër që nuk njeh ekonominë e vendit vet. Nuk pranon situatën shëndetësore që e ka në alarm gjithandej. Nuk pranon situatën arsimore që e ka në alarm gjithandej. Dhe vazhdon dhe thot Kërbaç, burg, ligj, shtet. Kjo është vetëm gjë që thot, i ka mush burgjet plot, bravo i qoftë. Me Enkel Demi mund ta vjosh bisedën pikërisht aty ku e mbyll, po mund të Jo, zviun, marrë të tjetër nuk vjen. Jo, marrë të tjetër asnjë s'ka ndërmend të ftoj, jo. Falenderoj shumë që ishe këtu. Biseda me Enkel Demin është gjithmonë endezur, outrageous. Shumë falenderoj që ishe. Sot pata të ftuar në Provokacija 4 veta, si gjithmonë, Agron Tufën, Erinda Ballancën, Klementin Mile dhe zotërin që kam këtu. Enkel Demi. Ky është fundi i Provokacijës për sonte, bashkë do shihemi të martën e ardhshme në orën 20:00 deri atëherë tung.